ndikimi falsifikuar për të hapur këtë proces gjyqësor. Do të jem në një fushat të jashtëzakonsh, do ta bëj nga burgu. Mirëdita, mirë se vini në Shqipëria Live, ashtu si ndoqët edhe në fjalën hyrëse të Ervin Salianit, i cili ka pasur një mori komentesh ditën e djeshme, sa i takon çështjes, është kryefjala padyshim e 24 orëve të fundit dhe është pikërisht ai njeriu për cilin flasin të gjithë. E në fakt të gjithë kanë nga një opinion ndryshe, nëse duhej apo jo të merre një vendim i tillë për të dhe realisht sa ligjore është e gjithë procedura që është ndjekur për deputetin e opozitës Ervin Saliani. Në fakt ne do të shkojmë në një lidhje direkte qoftë me kolegen Elda Mail nga Nëselin e Partisë Demokratike, po ashtu me Doriana Bezat nga Drejtoria e Policisë, atje ku është e parashikuar të mbrijë zoti Saljani. Megjithatë, unë do t'i përshëndes të dyja vajzat, mirëdita, dhe fillimisht do doja të sqaroja se burimet për Top Channel kanë bërë me dije se nuk duhet të mblidhet Këshilli i Mandateve pasi kushtetuta e ka të parashikuar se çfarë ndodh në momentin që ka vendime të formës së prerë. Diçka që doja ta diskutoja me kolegen Elda Menga, më pas do të vi tek ti, Dori. Elda, çfarë po ndodh në selin e Partisë Demokratike? Është parashikuar një konferencë në Mosgaboj pas pak apo jo? Po, është të vërtet si Dorela, në fakt, grupit i deputetëve demokratë ndodhën në një mbledhje të mbyllur me kryetarin e grupit të Gazmend Bardhi, ku merr pjesë dhe Ervin Saljani, i cili prej orës 9 vijon të qëndronë në selinë e Partisë Demokratike, ndërkohë në orën 13:00 ai pritet të dalë në një konferencë për gazetarët, ku do të japë edhe sqarimet e tij mbi kërkesën e bërë tashmë nga grupi parlamentar demokrat për të thirrë Këshillin e mandateve dhe imuniteteve, në mënyrë që kuvendi të jetë ai që do jap autorizim prokurorisë për arrestimin e Ervin Saljanit, si dhe mbi refuzimin e kryeparlamentares Elisa Spiro Pali ndaj kësaj shkresë të depozituar ditën e sotme pranë ambienteve të protokollit të kuvendit të Shqipërisë. Në fakt po diskutohet si Dorela dhe mbi qëndrimin që duhet të mbaj edhe grupi parlamentar demokrat tashmë me parlamentin, një ditë pasi kryesia e Partisë Demokratike vendosi që të nisin protestat me 6 tetor në forma të ndryshme, nuk do të ketë një protest të fokusuar vetëm në një godinë, ashtu sikur se kemi parë herë të tjera, pra në godinën e kryeministrisë apo të parlamentit, por do të jetë shpërndar në akse të ndryshme rrugore, mund të themi ashtu sikur se ka paralajmëruar dhe numri 2 Partisë Demokratike Flamur Noka. Grupi parlamentar demokrat pritet të dalë me një propozim sa i takon qëndrimit me parlamentin. Përballja e parë në fakt kujtojmë që është të hënën pasdite, kuvendi i Shqipërisë mblidhet pas javës së gjelbër dhe opozitarët pritet për të parë se cilat do të jenë aksioni tyre tashmë në kuvend, pasi kanë paralajmëruar që nuk do të ketë më normalitet për sa kohë sipas tyre po bëhet një shkelje e rëndë me kushtetutën, po edhe ashtu me arrestimin e deputetit Ervin Saljanit, të cilin e cilësojnë si të pa drejtë. E kuptoj. Shiko, Elda, në orën 13 më the që do të ketë një dalje për mediat. Më pas nuk di nëse keni mundur të mësoni se cili do të jetë, po themi, lëvizja, cila do të jetë lëvizja e radhës e grupimit të Partisë Demokratike. Dakord, flasin për protestë në datën 6, dëgjova deklaratën e zotit Flamur Noka. Megjithatë, çfarë ndodh sot? A do të kenë ata një procedurë që do ta ndjekin sot zoti Gazmend Bardhi apo edhe demokratët e tjerë? Ende nuk ka një vendimari, pritet që kjo vendim të merret me njëherë pasi të konkludohen të gjitha diskutimet në grupin parlamentar demokrat. Besoj më shumë detaje do na jap vetë deputeti Ervin Saljani, i cili një ditë më parë në fakt ka paralajmëruar që nuk do të jetë pengesë për organet e drejtësisë, madje ai ka komunikuar vetë me drejtorinë e policisë dhe prokurorin për të i vënë në dieni që ai është i gatshëm të vetë dorëzohet në cilin rast, duke shmangur në këtë mënyrë edhe shown mediatik të arrestimit, por pritet për të parë nëse deputetët kanë propozuar diçka ndryshe për Ervin Saljanin dhe nëse pranë selisë së Partisë Demokratike do të kemi edhe prokuror apo të dërguar të posaçëm, të cilët do të vinë dhe t'i njoftojnë edhe në mënyrë zyrtare, jo vetëm shkresërisht, por edhe verbalisht, mbi tani tashmë procedurën e nisur nga organi i akuzës dhe njoftimit të kuvendit të Shqipërisë. Si e ndjen atmosferën në selinë e Partisë Demokratike? Figurat që ke parë duke u futur në sallën e mbledhjes, po ashtu ambientin jashtë.
Në fakt, ishte paralajmëruar një mbledhje dhe kjo urgjente, është kërkuar nga kryetari i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi të mos kishte asnjë mungesë nga ana e deputetëve, por Ervin Saljani, ashtu sikur se përmenda më herët, ka qenë i pari që ka mbërritur në selinë e Partisë Demokratike, ku ka zhvilluar disa takime, mund të themi kokë më kokë, me zyrtar të lartë të Partisë Demokratike, por edhe këshilltar ligjor, jurist, me të cilët është konsultuar mbi lëvizjet e tij më të fundit, po ashtu edhe mbi një padi që pritet të depozitohet në SPAK në adresë të ish-ministrit të brendshëm, aktualisht deputet i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj. E kuptoj. Shiko, Elda, përpara se të të lë, sepse edhe ty të duhet të zhvendosesh në ambientin e sallës së konferencave ku do të flasë zoti Ervin Saljani. Do doja të të pyesja, në atë çka parashikohet të ndodhë në orët në vijim, a do të ketë një lëvizje të gjithë grupit të selisë së Partisë Demokratike, vetëm grupi parlamentar, të gjithë, po themi, delegat të Partisë Demokratike, a do të ketë një gjithë përfshirje të gjithë hartës së Shqipërisë, apo do të bëhet fjalë vetëm për një grup të caktuar persona që kanë marrë pjesë dhe në këtë mbledhje? Pra është një aksion opozitar i gjithë strukturave të Partisë Demokratike, apo i vetëm një grupi personash? Kryesia e Partisë Demokratike Sidorela është një ndër organet më të larta vendimarrëse të kësaj partie. Menjëherë pas kësaj vendimarrje, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka ka njoftuar edhe strukturat e Partisë Demokratike në gjithë vendin mbi aksionin i cili nis me 6 tetor, aksioni i cili është paralajmëruar të shtrihet në gjithë vendin. Në fakt është ngarkuar sekretari i përgjithshëm për detajet se si do të zhvillohet ky aksion. Ai ka folur të paktën publikisht në media menjëherë pas marrjes së vendimit që do të bllokohen akset rrugore, por nuk ka cilësuar cila do të jenë to akse rrugore, nëse do jenë autostrada, ai madje në mbledhje me dyert të mbyllura ka folur për bllokim të universiteteve, aeroporteve, porteve, por ende nuk dihen detaje se si do shtrihet ky aksion, pasi ditën e sotme fokusi kryesor është edhe çështja Saljanin, nëse ai do të arrestohet duke i marrë autorizim kuvendit apo jo. Letra zyrtare e dërguar nga një grup i deputetëve të Partisë Demokratike drejt zonjës Elisa Spiropali, kryetare së kuvendit, mori një përgjigje negative për mbledhjen e shillit të mandateve sa i takon situatës së zotit Saljani. Është e qartë, than ata, se kushtetuta e parashikon, është një vendim i formës të prerë dhe nuk ka arsye të mblidhet këshilli mandateve për të. Po si Dorela, por ka dhe një nën të kushtetutës që i referohen demokratët në bikë të rast, në 73.2, i cili parashikon që në rastin e arestimin të një deputeti apo të kontrolit të banesës, duhet më parë autorizimi kuvendit e shpikërish kjo nën i kushtetutës që i referohen demokratët dhe i ka ndërguar shkres edhe Elisa Spiropalit, kryetare së kuvendit të parlamentit. E kuptoj. Faleminderit, Elda. I lëm kohë kolegës Elda Menga që të zhvendoset në ambientet ku do të mbahet edhe konferenca e zotit Saljani. Do të shkojmë tek Doriana Bezat. Doriana, të përshëndes edhe njëherë tjetër. Duket se është një situatë e trajtuar në formë normale nga ana e deputetit të opozitës, duke qenë se ditën e djeshme ka treguar në disa raste se ka qenë në komunikime të vazhdueshme në mënyrë që të kursej shohun mediatik për të vetë dorëzuar tek organet e drejtësisë apo jo? Po në fakt, Sidorela, në fakt në ndryshim nga seancat të tjera gjyqësore që ne kemi ndjekur kur është lënë në fuqi masa dënimi i dhënë nga shkalla e parë ku ekzekutohet që në sallën e gjyqit, prokurori i çështjes kundër deputetit Ervin Saljani u shpreh në seancë se nuk është ai prokurori që do të kërkojë ekzekutimin dhe kështu çështja u shty për të nesërmen, pra për ditën e sotme, ku në prokurori është hedhur shorti se kush do të jetë prokurori i cili do të nxjerrë urdhër ekzekutimin e kësaj mase dënimi, dhe shorti i ra prokurores Elona Albora, e cila pas të shqyrtoi vendimin e datës 18 dhjetor të vitit 2019, vendimin e shkallës së parë që dënonte për kallëzim të rem deputetin Ervin Saljani me një vit burg, dhe pasi shqyrtoi dhe vendimin e gjykatës së apelit që la në fuqi të njëjtin dënim, atëherë ajo nxori urdhrin e ekzekutimit gjatë ditës së sotme, ku një kopje është dorëzuar edhe kuvendit, pavarësisht interpretimeve të ndryshme. Prokuroria ka thënë se duke qenë se ai është deputet, duhet që kuvendi të njoftohet se ndaj tij është një masë, është dhënë një dënim i formës së prerë. Në këtë arsye, për këtë arsye, një shkresë është dorëzuar kuvendit gjatë paraditës së sotme, ndërsa një kopje tjetër e këtij vendimi dhe këtij urdhri ekzekutimi është dhënë mbrojtësit ligjor të zotit Saljani, avokatit Ledjo Braho,
dhe një kopje tjetër sapo ka mbërritur në drejtorinë e policisë të Tiranës vetëm pak sekonda më parë. Postieri i prokurorisë ka mbërritur këtu në drejtorinë e policisë të Tiranës ku dyshojmë se ka sjell këtë urdhër ekzekutimi, duke qenë se nuk kemi marrë ende një konfirmim zyrtar, pak para lidhjes u fola me drejtuesit e policisë të Tiranës, të cilët më shprehen se ende nuk ishte mbërritur urdhri dhe vetëm pak sekonda më përpara pam që postieri të mbërrinte. Këtu nga ana tjetër, nga daljet publike të deputetit Ervin Saljani, ne kemi kuptuar se nuk do të kemi një largim të tij, sepse është shprehur gjatë gjithë këtij kalvari gjyqësor prej gati 6 vitesh se do të jetë në dispozicion të drejtësisë dhe në këtë rast pas një vendimi të formës prerë, ai është shprehur se do të vetëdorëzohet dhe kjo e parashikohet edhe nga ligji, duke qenë se siç e thash pak më përpara, një kopje e urdhrit ekzekutimit i është dhënë mbrojtësit të tij ligjor, ndoshta pas fundimit të komunikimit që ai do të ketë me gazetarët në orën 13, ai do të drejtohet drejt policisë të Tiranës. Gjithsesi ne do të jemi këtu për të parë çfarë do të ndodhë. E kuptoj. Mirë, faleminderit shumë Doriana. Për sqarimin, do doja mendimin e regjisë të hedhim edhe një herë një sy pikërisht dokumentit të dërguar prokuroria e Tiranës i dërgoi zyrtarisht pra shkresë kuvendit të Shqipërisë kur kërkon ndërprerjen e mandatit të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saljani. Po siç u thash më herët, kjo vjen pra një ditë pas vendimit të gjykatës së apelit për ta dënuar atë me një vit burg për kallëzim të rrem. Kjo ka marrë një përgjigje negative nga ana e kuvendit të Shqipërisë, të cilët në fakt burime për Top Channel kanë bërë me dije se nuk ka arsye të mblidhet Këshilli i mandateve pasi për rastin në fjalë duhet thënë, pra për rastin e zotit Saljani, ku ka një vendim të formës së prerë, nuk është e nevojshme të mblidhet Këshilli i mandateve. Megjithatë ka një pikë në kushtetutë ku demokratët kërkojnë të mblidhet Këshilli i mandateve për shkak të arrestit dhe ndalimit të një deputeti i cili vijon të gëzoj mandatin e tij. Kjo është një temë diskutimi në fakt, por unë do doja të ndalesha edhe tek një postim i ditës së djeshme në Facebook nga ana e zotit Ervin Saljani, ditën e sotme falin nga ana e zotit Ervin Saljani, i cili thotë: "Dashur miq, jam mirënjohës pafund nga mbështetja juaj, nga solidariteti me praninë, me telefonatat e mesazhet. Ky është një moment i vështirë për shtetin e së drejtës e sundimin e ligjit, për demokracinë, për të gjithë ata, mira, burra e gra, të rinjet e reja, me të cilët kemi bërë një udhtim pa kushte në këto vite të vështira të përballjes me qeverisjen e keqe, arbitrare, të dhunshme, të korruptuar, të lidhur me krimin. Por duhet ju them se asgjë, asgjë nuk është mbyllur. Është një përpjekje e ulët nën brez të tyre e nuk do të na ndaloj, nuk do të na shkurajoj në përpjekjen tonë të madhe për një Shqipëri më të mirë. Teksa sot po bëhen gati të zbatojnë urdhrin e Edi Ramës, vendimin e tij për të më izoluar dhe të më çojnë deri në fund përpjekjen politike, ata kurrë nuk do t'ja dalin të vendosin si normë se denoncimi i krimit qen ka faj. Nuk do t'ja dalin kurrë të vendosin rend heshtjen e mbylljes së gojës. Dhe për këtë garancia e madhe jeni ju, demokratët e guximshëm, qytetarët e lirë që më keni mbështetur në gjithë këto vite. E vërteta do t'na bëjë më të mirë dhe e vërteta që po sulmohet, po goditet, po burgoset sot është se Edi Rama është produkt i krimit të bandave, sepse bëri ministër të brendshëm hetuesin e komunizmit dhe lidhjen mes bandave dhe tij, sepse përdori çdo institucion për ta mbrojtur e manipuluar çështjen, sepse korrupsioni është i shtrirë ngado, sepse me para të pista e me bandit ja blen votat e ruan pushtetin. E vërteta është se asnjë qeveri nuk ja del të qëndrojë gjithnjë në këto themele të kalbura. Të dashur miq, do të jemi bashkë çdo ditë dhe më të fortë, do të jemi bashkë shumë shpejt e do të punojmë me zemër e përkushtim për ta hequr këtë të keqe që i ka zënë rrugën vendit dhe do t'ja dalim." Ky ka qenë komunikimi i Ervin Saljanit ditën e sotme, teksa siç u thash vetëm pas pak minutash pritet të ketë një komunikim edhe nga selia e Partisë Demokratike dhe sipas asaj që parashikohet është që pas komunikimit që do të bëjë në seli, do të drejtohet vetë drejtorisë së Tiranës aty ku patëm një lidhje direkte me kolegen Doriana Bezato. Doja të përshëndesja gazetarin Arber Hitaj. Arber, mirëdita. Përshëndetje. Efekti i parë që të krijohet nga mesazhi i Ervin Saljanit, ajo që unë lexova vetëm pak çaste më parë. Shiko, në aspektin personal, pa dyshim që nuk është një lajmë i mirë, është një lajmë i keqë, sepse në nuk e arrojmë asë njërit burgun, aqë më tërë për Ervin Saljani nuk është një individi cili ka akuza për vjedhje, ka akuza për abuzim, ose ka për korupcion, ose nuk e që akoma akuza të rënda penale. Pra, kjo është aspekti personal, por ka një gjë, unë kam lezuar dosjen pjesën e parë, të vendimit të shkallës së parë dhe që ose ndalemi pak në kontekstin e kohës ku ndodhi denoncimi, ka qenë një kontekst shumë i fortë.
Pra në bazë të asaj që ka bërë Saljani, pra denoncimi që ka bërë Saljani, pasi ja dha gazetari kolegu jonë Udashi, dhe ai që e kishte marrë më pas edhe nga Babalia, që i asigurojë të Babalia i cili e kishte bërë edhe regjistrimin, ishte një kontekst shumë i fortë. Fatmir Xhafaj dhe do heqen nga ministri i brendshëm, pati një tronditje të thellë dhe të fortë në qeverisjen asaj kohe, pra konteksti ishte shumë, shumë i fortë. Pra ky audio përgjim, tronditi themelet e qeverisë ekzekutivit. Ama ligjërisht, çfarë shkelje bëri? Pikërisht, po flas politikisht. Pa. Dhe flasim fill pas largimit të Sajmir Tahirit, një ministër 4 vjeçar, që nga Zoti Rama konsideroi si kampionin qeverisë, etj. Dhe shkoi më pas në qelinë e Burgut. Pra, konteksti ishte shumë i fortë, si denoncimi ishte shumë i fortë. Por vim pasaj te pjesa ligjore. Pjesa ligjore, gjithçka nisi nga vetë personi që ishte marrë pjesë në video përgjim, në audio përgjim, i cili mori në telefon policin, dhe i tha, shiko, unë kam qënë aji që ka jam hequr sigaron Xhafa, në audio përgjimin e publikuar dhe nga mediat, nga Babalia, dhe nuk ka qënë sigaron Xhafa. Dhe aji e bëri këtë denoncim, sepse dyshonde që Babalia kishte marrë lekët dhe nuk ja kishte dhënë këti. Dhe që këtu u prishë komplet ai denoncim, që si e thash tronditi fort. Po, por a u mund ndonjëherë të provohej lidhja e Zotit Saljani me këta persona që mund të kenë bërë një audio përgjim fake? Po, do dal dhe atje. Do dal dhe atje. Nuk po themi në asnjë moment që Zoti Saljani për mua ishte arkitekti i kësaj gjëje. Pra ndoshta ai e ka seruar vetë disa herë dhe ka seruar shumë mirë që ka qenë sekretari i që merr me denoncimet publike dhe i ka pritur këta njerëz. Pra mund të ketë qenë një keq përdorim ose një manipulim nga ana e Babalës dhe personit tjetër që mori pjesë në këtë audio përgjim. Por ajo që thot prokuroria dhe nga që thot vendimi i shkallës së parë i gjykatës është që këta persona, pavarësisht se kush e bëri videon, të cilët persona që bën audio përgjimin shkuan më pas edhe janë ende në qeli, një pjesë, njëri prej tyre ka dalë, Babalia ende po vjen në qeli dhe pritet të dalë së shpejti, pra u dënuan. Gjykata në shkallën e parë tha që Zoti Saljani ka bashkëpunuar me këta persona në publikimin e një fakti të madh politik me efekte që solli dhe efekte politike dhe ishte fake. Pra ishte i pavërtetë. Pra thelbi i gjithë diskutimi është që audio përgjimi, si pas gjukatës së shkallës së parë tashmë dhe gjukatës së apelit, nuk ishte i vërtet. Por gjithashtu, edhe që Geron Xhafaj, në atë periudhë kohë që thonë personat në fjalë, merri me trafik droge dhe kishte bekimin e vllajt të tij, Zoti Fatmir Xhafaj në atë kohë ministri i brendshëm, nuk ishte i vërtet. Gjukata arsyetoi që për të parandaluar në të ardhme, sepse ka dhe një diskutim tjetër, është mas ekstreme kjo dënimi me një vit burgim, ndërkohë që mund t'i jepej Zotit Saljani një dënim me punë komunitare. Unë më pikërisht, kjo është tema e diskutimit. Tema, këtë tem dua të mbajmë së bashku. Pra, a është ky një dënim shumë i rënd për një vepër penale, jo aq të rënd? Mbi të gjitha, ha diskutim, a është vepër penale, zotëria në fjalë, a ka bërë ndonjëherë në jetën e vetë kallëzim në formë ligjore, se tani kjo është që të kesh frikë të dalësh e të bësh një kallëzim pastaj, të dalësh edhe të bësh një akuzë, të dalësh edhe të ngresh pikpyetje, të dalësh edhe të kudiun, të flasësh për skandalet që ti mendon se janë duke ndodhur. Më kupton? Po për efektin politik që solli aso kohë, unë jam dakord me ty për këtë pjesë, por ne po flasim politikisht. Tani, unë nuk dua të flas politikisht, ne do flasim ligjërisht dhe ligjërisht, ky zotria do bëjë një vit burg. Ligjërisht, nuk kemi çfarë të themi më, ne mund të themi çfarë mendojmë ne, pa. Por gjykata ka dhënë mendimin. Unë e thash, unë nuk më vjen mirë, sepse unë kam vlerësim për Saljanin, e konsideroj një politikan i cili ishte në të paktët në opozit që spikaste, po spikaste në beteja. Pra ka spikatur në rezultate, ka padrur shumë e suri pozitive, ka qenë një zë i fort, dhe jam dhe akord që është një zë i cili nuk është se ka padrur një konjunktur të afërt me lidere politikë, por e ka qarë vetë pjesën politike. Por kjo është një pjesë e medaljes. Pjesë e të është gjukata, jo ne,
Gjykata e ka konsideruar të pavërtet si njërën si tjetën provat kryesore. Shumë disa dhe... pamje, Arbër Bash, se jemi në kod direkte edhe me pamjet edhe me se ka zhvillime në çdo moment, është dhe, regjia do mdimoj me pamjet. Dhe unë mendoj si ty që është egzageruar dënimi me një vit. Sa po janë larguar nga banesa e Zotit Berisha, Zotit Flamur Noka, Zotit Gazmend Bardhi dhe Zotit Luciano Boqi, Zotit Agron Gjekmarka, gjithashtu janë larguar nga banesa e Berishës vetëm pak minuta më parë, Zotit Edi Paloka. Kërkohet ndoshta edhe dhe i diku një mbledhje, po themi e strukturave e peshave të rëndat Partisë Demokratike, flasim hapur Arbër. Kjo është kupola drejtuese, kupola me lartë, nuk ka tjetër për momentin. Por e kisha, duhet të sërë pak edhe për opinionin publik. Mesa kam parë unë gjithmonë tek vendimi i shkallës së parë, sepse vendimi i gjykatës apelit pritet të zbardhet në ditët në vijim. Ata kanë vendosur jo masa të tjera, pra gjob ose masa më të leta, sepse denoncimi dhe efekti që pati denoncimi Zoti Saljani, ishte aq i madh, ishte aq i fort, sa tronditi deri diku dhe sigurinë kombëtare, tronditi vendin, tronditi qeverinë. Çon si ka e emri, mund të ishte kushdo qeveri. Por e tronditi duke u nisur nga premisa të cilat rezultuan që ishin fakte të fabrikuara. Ky është problemi dhe prandaj u zgjodh ky dënim. Edhe unë nuk jam dakord, mendoj që është shumë egzageruar, por efekti që solli për kohën ishte një efekt shumë i madh. Dhe prandaj gjykatësit e okay, shkallës së parë. Të kërkoj ndjes, Arbër, më duhet të ndërpres vetëm një minutë, lutem, sepse është duke nisur konferenca. Do kthehem sërish te ti, të kërkoj ndjes. Po, do të shkojmë live me konferencën e Zotit Ervin Saljani. Miq, të dashur. Po. Të dashur demokrat, të nderuar qytetarë shqiptar këtu apo në diaspor, sot un jam një dënuar politik me urdhër të Fatmir Xhafës dhe porosi të Edi Ramës. Ju e keni ndjekur vetë në seancat gjyqësore, në seancën plenare, dy javë më parë, kur Edi Rama e paralajmëroi vendimin, dhe si që ndoqët po dje, pyetja që ende nuk është bërë në publik, por që po e them, është që pse Edi Rama u detyrua dje të komentonte një vendim gjyqësor. Ju e dini, qytetarët e dinë, në çdo deklarim të tij të mëparshëm për çdo proces gjyqësor që ka ndodhur në Republik, ka thënë që unë nuk komentoj vendimet e gjykatave. Çfarë detyroi Edi Rama dje? Që shkeli është i ndezur. Që shkeli edhe standardin, nëse mund të ketë ndonjë standard ai, po për publikun po flas në mënyrën se si komunikon ai me ta, çfarë detyroi Edi Ramën dje që ishte i tërbuar nga një vendim gjyqësor. Pra vendimin e mori, kënaqësinë e mori, burgu në dha, ndalimin për kandidim dhe për të bërë fushatë elektorale në zgjedhjet e 2025-s e mori, frikën e tij e qetësoi. Pse ishte Edi Rama i tërbuar dje? Çfarë e shqetësonte nga ky vendim? Ka shumë interpretime për rrjedhjen e ngjarjeve dhe dënimin tim për kallëzim të rrem, por vetëm një fakt, ka vetëm një provë, ka vetëm një të vërtet në këtë histori. Në 15 maj të vitit 2018, unë kam dalë nga kjo foltore bashkë me dy kolegët, Zotin Bardhi dhe Zotin Alibej, dhe kam publikuar një dokument të gjykatave italiane ku vllai ministrit të asaj kohe, Fatmir Xhafaj, rezulton të i dënuar në Itali me 7 vite e 4 muaj burg. Ju ftoj të ndiqni vetëm një pjesë të deklaratës që quhet kallëzimi rrem, pra është deklaratë publike e bërë për para jush në këtë seli. Vendoseni pak ju lutem. Në 7 tetor 2010, Fatmir Xhafaj deklaroi se ka ndihmuar vllain deri kthehet jetës normale, pa asnjë rekord negativ përballë ligjit. Kjo është gënjeshtër. Kjo është e pamundur. Për sa kohë Fatmir Xhafaj siguron nga posti i tij që Agron Xhafaj të mos bëj asnjë ditë burg nga dënimi dhe të vazhdoj të jetoj me paratë të drogës, pasuri e cila nuk është sekuestruar, ashtu si që kërkon ligji antimafia. Dje e pyet të ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj. A e vazhdon Agron Xhafaj aktivitetin kriminal të trafiku të drogës? Kanë kaluar 24 orë dhe Fatmir Xhafaj nuk ka kthyer përgjigje. Ne i dim arsyet përse ai hesht.
Arsyet janë se i vllai ministrit të Brendshëm nuk bën një jetë normale, siç garanton Fatmir Xhafaj. Ai është një nga bosët më të fuqishëm të trafikut të drogës në Shqipëri, që drejton dhe koordinon një grup kriminal me bazë në qytetin e Vlorës. Partia Demokratike publikon sot një material audio që tregon se Agron Xhafaj e kryen aktivitetin kriminal të trafikimit të drogës edhe gjatë kohës që vllai është ministri i Brendshëm. Toj të ndjekim materiale. Dakord, se pjesën tjetër besoj që jeni ndjeni dhe mund ta rivendosë cila prej medjave vetë. Pra pas këtij publikimi, si Agron Xhafaj, trafikanti ndërkombëtar që jeton në Ilirë, pavarësisht se kishte ndënim prej 7 vite 4 muaj burg, si vllai vet ministri i Brendshëm, po ashtu dhe kryeministri Edi Rama nuk patën asnjë reagim për 3 ditë më radh. U fshehen dhe siç e shihni, pavarësisht deklaratave të vazhdueshme që ne kemi bërë nga Selia e Partisë Demokratike për të kërkuar përgjegjësi publike për këtë rast, ka pasur zero reagim. Afërmendsh që çdo njeri që denoncohet sipas tyre për një gjë të rreme, do të dilte në publik, do të merrte mediat, apo do ndiqte vllajën e vet ministra, apo gjithë infrastrukturën që këta e kanë në shërbim, dhe do të thoshte që personi në atë audio nuk e mund. Nuk ndodhi kjo, ju e dini që jo vetëm nuk ndodhi kjo, po prokuroria, ish prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë, nuk bëri hetimin penal për kallëzim që nisi hetimet dhe kallëzimi për trafik ndërkombëtar droge, duke e lënë trafikantin e drogës të largohej nga Shqipëria dhe duke krijuar një precedent pa ndodhur asnjëherë më parë. E përgënjeshtroi zërin me shkrim. Nëse dikush akuzohet me z, me audio, përgënjeshtrimi bëhet me z. Dhe del në media thot nuk jam unë. Pasi e bën gjithë projektin se si do të montohej kjo çështje, dolën në deklarim publik. Si Edi Rama, si Fatmir Xhafaj, në atë kohë ministri i Brendshëm dhe siç e quan Rama, siç e quan të dije drejtues të reformës në drejtësi, të dy me një qëllim për të mbrojtur banditët dhe kriminalët që i shërbejnë, për të mbrojtur qeverinë dhe klanet e tyre në narkoshtetin që ishte themeluar ndërkohë dhe ashtu si Partia Demokratike dhe unë personalisht e kisha denoncuar me qindra herë, me emër me mbiemër çdo grup kriminal. Pra ky është krimi që kam bërë unë dhe do të vazhdoj të bëj. Kam denoncuar me emër dhe me mbiemër çdo grup famkeq kriminal në këtë vend, çdo bandit, çdo ministër të korruptuar, çdo zyrtar që i bie në qafë qytetarëve kudo ku ka qenë problemi. Të vëmë përballë provave të pakundërshtueshme të një përgjimi të bashkëpunëtorëve të tij dhe presionit të opozitës dhe publikut, Geron apo Agron Xhafaj, nga i pafajshëm dhe burr model sipas Ramës së Xhafajt, u vetërdhua në prokurori dhe u kthye në Itali për të shlyer dënimin. Me një tjetër shkelje ligjore, çdo qytetar arrestohet, ndiqen procedurat me Interpolin, njoftohen partnerët dhe shkon si i burgosur. Edhe në këtë rast u shkel ligji vetëm që Fatmir dhe Geron Xhafaj të shpëtonin hetimit dhe ndjekjes penale për trafik ndërkombëtar droge njëri, hetim dhe bashkëpunim tjetëri në kuadër të grupit të strukturuar kriminal në këtë vend. Fatmir Xhafaj u betua se nuk do na e falte dhe nuk do ma falte. Denoncimi im me fakte që gjykata e quan kallëzim të rrem, siç e dëgjuat dhe në gjykat nga avokati i tyre, i ndërpreu karrierën politike Fatmir Xhafajt dhe i dëmtoi reputacionin trafikantit ndërkombëtar të drogës. Se për këtë është dënimi. Pra, një trafikantin ndërkombëtar droge i kam dëmtuar reputacionin, e cë merr vesh. Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj kërkojnë të bëjnë të njëjtën gjë. Dhe me vendimin e lexuar nga Rama 2 javë më parë, por edhe disa muaj përpara në parlament ka bërë të njëjtën gjë, ishte si shpagim kundër meje dhe çdo zëri opozitar që jo vetëm që nuk i ka ndaluar, po siç e keni parë dhe siç e ka ndjekur çdo qytetar, reagimi publik ka qenë si rrallë erë në unison kundër kësaj stisje dhe manipulimi. Ata
u provuan qartësisht, siç janë provuar me mira herë të tjera, që nuk janë funksionarë shteti, por janë pupatës të narkoshtetit. Pa modesti, mund të them se unë kam një kontribut të gjatë në Partinë Demokratike në vitet e opozitës, nga viti 2013, kur Partia Demokratike doli në opozitë. Kam denoncuar afera korruptive, të cilat e kanë shqetësuar dhe si që pa dhe dje, e kanë dërbuar Edi Ramën dhe ministrat apo pupacët e ti të narkotrafikut. Unë nuk shkoj në burgë si kallëzues i rrem, si që pretendon gjykata e kunatave të Belindës së PS-s, apo genzve përfajsus, ish përfajsus të Partisë Socialiste në KQZ, të cilët edhe sot, po të marrësh listën e certifikatës familjare, kanë tre çerekun e familjes të punuar, të punësuar në Dogana. Por shkoj si një politikan i ri i opozitës, si një model i ri që ka dëshmuar me prova shqiptare dhe italiane në rastin konkret për fshirjen e ministrit dhe familjes të tij në narkotrafik. Janë pa fund ata që më thonë pse i shkon për ball pa drejtësis, pse pranon të burgosesh duke shkuar vetë, kur e di mirë, si që di i matha dhe i vogël, që kjo është një goditje në nëmbres për të kënaqur epshet e grupeve kriminale. Por unë e di mirë që kjo është e vetmja mënyrë tashmë për t'i thënë njerëzve, demokratëve, miqve, që njeriu vlen nëse nuk përkulet, nëse kundërshtarin e përballon me çdo mjet, me çdo mjet. Siç e kam treguar në çdo përballje elektorale dhe siç i kam mundur në çdo përballje elektorale që janë përballur me mua, duke u përballur me çdo mjet, dhe të njëjtën gjë do të bëj edhe në këto momente. Nuk më trembin mua, nuk trembin dot qytetarët, nuk trembin dot Partinë Demokratike, nuk trembin dot opozitën. Përballë do më kenë sot për të çuar një fund në fund një premtim tjetër që ja u dhash dhe do t'ja lexoj pas pak. Do më kenë pas një viti, do më kenë gjatë këtij viti e kështu për vite me radhë kur këta siç janë kalëzuar të rënohen edhe të rrëzohen. Burgosja ime është pjesë e planit të Ramës dhe marionetave të tij socialiste në drejti, në drejtësi që përdoren për të goditur opozitën. Secili prej jush dhe prej qytetarëve mund të gjykojë secilin nga ne për shumë më shumë. Por një çështje mbetet. Si ka mundësi që krerët e opozitës, duke filluar nga Sali Berisha, janë ose në burg ose në ndjekje penale? Si ka mundësi që të gjithë ata që u prishin skemën e vjedhjes dhe shkatrimit të vendit shkojnë në burg? Sali Berisha u mori 600.000 vota pa vul, pa fonde, pa emër në listën e votimit dhe pasi nuk ja dolën dot të bënin diferencën dhe të imponoheshin, i erdhën me pranga. Unë çorra fasadën me denoncime dhe me prova, me audio dhe me video, dhe këta përpëliten dhe mendojnë si të mirë që do të më mposhtin me burg. Asë që mund të mendohet, asë që e mendoj dhe asë mund të mendohet që mund të ketë dorëzim. Nuk do të dorëzohemi. Është dita jone forcës. Në 6 tetor në Tiranë duhet jemi të gjithë bashkë të mblidhemi të fort për të shuar e mbytur gëzimin e lik, se ata po e shfarosin Partinë Demokratike, se po shfarosin e syrgjynosin demokratët, nuk e bëjnë dot. Shqipëria është e jona e njerëzve që duan si vend mundësish, jo si vend hajnish, vjedhjesh, plaçkitjesh dhe shkatrimi. Kjo nuk është një thirrje ose dokur, është një deklaratë nga ana ime që do t'jemi gjithmonë dhe do t'jemi këtu. Si që kam paralajmëruar dhe pak më parë gjatë javës, sapo kam firmosur në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike bashkë me kryetarin e grupit kërkesën për fillimin e hetimit pasuror ndaj shtetasit Fatmir Xhafaj me detyrë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, drejtuar Altin Dumanit, drejtuesi i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Zoti drejtuesi i prokurorisë me vendimin e datës 25 shtator 2012, gjykata italiane kasacionet ka vendosur rrëzimin e ankimimit të shtetasit Agron apo Geron Xhafaj, duke lënë fuqi dënimin me 7.2 vite burg të dhënë me vendimin e datës 12 tetor 2018 gjykatës shkallës parë Leçe, lënë fuqi me vendimin e apelit Leçe të datës 25 janar 2011.
Ky shtetas rezulton të jetë vllai i shtetasit Fatmir Xhafaj, ish ministri i brendshëm dhe aktualisht deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Nga shqyrtimi i vendimit gjyqësor, rezulton se Agron Xhafaj është dënuar. 1. Për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, që kishte për synim trafiku ndërkombëtar midis Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës të lëndëve narkotike. Marrveshja mes grupeve kriminale, në njërin prej cilave bënte pjesë dhe Agron Xhafaj, ishte për shkëmbimin fillestar të 50 kg heroin me 300 kg kokainë. Marrveshja u ndryshua dhe parashikoi furnizimin me 40 kg heroin e paraprirjen e dorëzimit një kampioni prej 1 kg të njëjtës sasi për testuar lidhur me furnizimet e mbrojtshme. Në operacionin për zbulimin e trafikut ndërkombëtar të drogës, merrte pjesë i infiltruar një agent IDEA. Ati u dorëzua 1 kg heroin për llogari të grupit kriminal dhe këtë e siguroi Agron Geron Xhafaj. Pra këtë i kam dëmtuar reputacionin unë. Për drejtimin e një rrjeti shpërndarës të lëndëve narkotike, heroin, kokain dhe ashash, në Bologna, Itali, po ashtu. Për bashkëpunimin e importimin nga Shqipëria në territorin e shtetit italian dhe transportimin e lëndëve narkotike, ku Agron Xhafaj bënte të mundur të rreqen direkte të drogës transportuar nga Shqipëria dhe të fshehur rrethinat e bregdetit të Salernos. Për bashkëpunim me persona të tjerë për mbajtjen në mënyrë të palishme, dhënien dhe marrjen e lëndëve narkotike, ku Agron Xhafaj kishte rolin e shpërndarësve tek bërësit e drogës të lojit, heroin dhe kanabis. Neni 2 ligjit 10.192 dhe 3.12.2009 për parandalimin dhe goditin e krimit organizuar, trafikimit, korupcionit dhe krimeve tjera në përmjet masave parandaluse kundër pasuris, në vijimi quajtur dhe njohur publik si ligji antimafia, parashikon se qëllimi i këtij ligji është parandalimi dhe goditja ndaj krimit organizuar, trafikimit dhe korrupsionit dhe krimeve tjera sipas parashikimeve të këtij ligji përmes konfiskimit pasurive të personave, të cilët kanë një nivel të pajustifikuar ekonomik se rezultati i veprimtarisë së dyshuar kriminale. Ndërsa neni 3.1 girma A dhe C të ligjit antimafia parashikon se dispozitat e këtij ligji zbatohen për pasuritë e personave që zotrojnë plotësisht ose pjesërisht në mënyrë të drejtpërdrejt ose të tërthort, siç përcaktohet në pikën 2 të këtij neni, mbi të cilët ekziston një dyshim i arsyeshëm i bazuar në indicie për pjesëmarrje në grupe të strukturuara kriminale dhe kryerjen e krimeve të parashikuara në nenin 283, prodhimi dhe shitja narkotikëve, dhe nenin 283A, trafikimi narkotikëve. Motej neni 3.2 gërmat ligjit antimafia parashikon se dispozitat e këtij ligji zbatohen dhe ndaj pasurive të personave të përmendur në pikën 1 të këtij neni në pronësi ose të zotruara në mënyrë të dërthortë nga personat e afërm, bashkëshorët e fëmijës, paralindurit, paslindurit, vëllezërit, motrat, bashkëtuesi për cilët prezumohet regjistrimi rrem përveç të kur provohet të kundërta. Ndërsa në nenin 8.1 ligjit antimafia parashikon se prokuroria dhe policia gjyqësore marrin dieni për pasuritë që duhen verifikuar sipas këtij ligji me iniciativën e vet ose me njoftimin e bërë nga të tretët. Tani ju do thoni që po pse prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë, pse spaku i sotëm nuk e ka bërë hetimin pasuror? Po pse mendoni ju? Sepse ligji nuk është i barabartë për gjithë. Sepse për Fatmir Xhafën, që është drejtues i një komisioni të posaçëm që do të kapë edhe pjesë të spakut edhe të drejtësisë që sot janë nishuj të pakapur nga qeveria, ligji nuk funksionon. Është një copë lecke që pavarësisht çfarë denoncojmë ne edhe ju lexova vendimet tani të gjykatave italiane për zotrin fjalë, pavarësisht se bëjnë tim pasuror dhe e pat lajmin tjetër sot, nëse nuk e keni marrë vesh, prandaj e kanë pasur me nxitim. Se janë në përskaje të gjitha, e patë sot këtë gjyqtarin që thosha gjithkohon edhe dje, e kam në komunikim me publikun, që gjyqtari Artan Gjermeni ka dalë në përgjime të skajet për logarit të mafjas në këtë vënd, sot ishte në spakaj për të dhënë deklarime. Dhe të gjitha, qëfar kam deklaruar, do të faktohen me kohën dhe do të publikoj edhe nga burgu, moment pas momente. Nga sa më sipër rezulton se shtetasi Geron Xhafaj dhe vllai i tij Fatmir Xhafaj, ish ministri i brendshëm aktualisht me detyrë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, janë subjekte klasike të ligjit. Mirë, vjen fjalën e tij zoti Ervin Saljani, i cili ka bërë të qartë edhe hapin konkret që do të ndjek ai dhe Partia Demokratike duke çuar në spak me për hetim pasuror deputetin Fatmir Xhafaj. Do doja në këto çaste të përshëndesja agent zburimin, i cili më dëgjon. Burimi, faleminderit për kohën tënde sot. Po, faleminderit. E para, po e nis me një lexim të shkurtër të vendimit të shkallës së parë, se vendimin aktual të apelit ditën e djeshme nuk e kemi, por ka mbajtur në fuqi këtë vendim, kështu që është i njëjti. Të deklaroj fajtor të pandehurin Ervin Saljani për veprën penale kallëzimi rrem kryer në bashkëpunim dhe në bazë të nenit përkatës.
dënohet me një vit burgim. Vuajtja e dënimit për të pandehurin Saljani fillon nga dita që ky vendim merr formë të prerë. Vuajtja e dënimit për të pandehurin Saljani do të kryhet në një nga burgjet e sigurisë së zakonshme. Më jep mendimin tënd personal, pastaj unë do të të bëj dy pyetje të shkurtra lidhur me ngjarjen. Do lidhje me çfarë mendimin? Me lidhje me atë që dëgjove nga Saljani, reagimin e Partisë Demokratike, po. Mendimi personal është që sot po kryejmë në Shqipëri atë situatë në linjën e mesme. Dhe më thonë që i thuash Izraelit, është e kotë kjo luftë që bëni, gjeni tjetër metodë, sepse Hamasi që përkodisni, krijon Hamasra të vegjët. Edhe fëmijë që lindin sot në Palestinë do të jenë Hamas i arsyeshëm. Në Shqipëri e gjithë ajo makineria mediatike e majorancës, e kemi pashë pesh emisione, kemi gjenë bashkë, në televizionet tjera, është që Berisha është problemi këti vëndit. Berisha është problemi opozitës, non grata. Ti i kja i dhe paset të shirohet Shqipëria. Shikoni sot që Berisha po zëvëndsohet me Berish plus. Unë kërë gjojë Saljani sot, në duke se dhe gjojë Trumpin në Amerikë. Në Trump, ka të lëbushin këshu. Bete e vazhdonë, edhe nga Burgu, jam i rinë mosh, brapa do më kënë. Pra dhe këta njësë ishë sot e ardhme e pëtës. Njërës si ky, si Bardhi, që ishin të moderuar, që një farë mënyre e parnonin të cinë re, i parnonin të kontarët. Pa. Dhe këta sot u hodhën dhe freher e Berishës. Kështë bashkëdo? Unë të jem sot ambasador i një vëndi Evropian në Tiran, jem shqetsuar. Qa raport i bëjshë e fëve këmi në Paris, në Bruxelles, se? Në Berlin. Sepse sot po hynë Shqipëria një situatë dhe njërë, si një të mesme, te për të rezikshme, nuk kam më sot alternativë në Shqipëri, përveç e hakmarjes që po kryohet te kampi opozitarë, të një padrejtësie të jashtëzakonshme, që këta njërës nesër në pushtet, do të kenë vetëm një synim të drejtit të sotme të atë shenjërosin. Pra do të jetë një dështim i ndërkombëtarëve, po që i masat që dështuan në lindjen e mesme, është një tmerr. Është një tmerr si drejla. Shkuan shumë larg, nuk dënohet me një vit burg. Për kallëzim të rrem, fundi fundit që ky fundi fundit denoncoi diçka që më thotë vetë, ai fundi fundit. Jo, shiko, Genc. Kallëzim i rrem patjetër që mund të ketë një formë dënimi. Çështja është, ky person a e bëri kallëzimin në formë ligjore? Pra, shkoi tek institucionet për katse ky njeri? Apo jo, e para, që ai thotë që jo dhe sigurisht është e faktuar që jo. Dhe e dyta, a duhet që për një kallëzim të rrem dënimi të jetë një vit burg? E treta, pse u stërzgjat ky gjyq për të marrë këtë vendim pikërisht përpara zgjedhjeve të 2025-s për një figurë të rëndësishme si Saljani në Partinë Demokratike? Këto treja janë pikat. Prandaj sa shihni para, doj një reagim në çfarë pike doje, se ka shumë gjëra, ka shumë drejtime. Prandaj duhet opinioni të fillohet pak. Tani nëse hyn teknikisht, teknikisht, kallëzimi i rrem është marrë nga kodi penal perëndimor francez, në Shqipëri është në 305, edhe në Francë është bërë shumë kujdes që ky në 305 në Shqipëri, në Francë, nënën, të dallohet nga neni në lidhje me shpifjen, pikërisht për të sujtë këtë ditë. Ska dallimi të dyja dhe shpifja, edhe kallëzimi i rrem, të dyja i bëjnë dëm personit mbi cilën ka rënë kjo shpifje, apo kallëzimi i rrem, apo jo? Dakor, po. Por, në këtë rast, po, do lidhesh prapë me Saljanin? Jo, po të dëgjoj ty, jam me ty. Po në të rast, me këtë që bën drejtësia sot në Shqipëri, duke e dënuar për kallëzim të rrem, me elementa bazë që janë nga shpifja, dhe them pse janë nga shpifja, i bie që dhe unë të di nesër, mund të dënoj me burg si gazetar të kallëzim të rrem. Është shumë rëndësishme. Atëherë, që kallëzimi i rrem, si pas një procesi në Francë, është një proces që ndodhi si procesi Dreyfus në një skalit e fare me që në ndjetë kundra një qifuti, kushtarak, që dhe Zolaj atëre e bëri Jacques, akuzoj atë që e mojnë në mbrojtje, që ishte komplet i falsifikuar. Në Francë, në 2004, një proces pak është me njëtë që këmë Saljanin, për kallëzim të rrem, që vinte në pikpyetje, ish kryeministri në Vilpen, kundra gjithëndi Francës, Sarkozia, dhe në fund sa nuk e haroj, si që thoshte, se sot, ose Fatmir Xhafaj, ose Rama, për vëllane vetë, shumë bukur. Sarkozis i dele emri në një list të falsifikuar logarish sekrete në Luxemburg. Nuk ishe e falsifikuar. Dhe Sarkozia, sot, që më këtë ma ka bërë rivalin për president, Vilpeni. Vilpeni i kështë quar këtë list,
i kështuar prokuroris. Po të pinal sot. Nuk fare u lirua, po ky proces bën kuptosh një dallimin e madh. Kodi penal sot, edhe Shqipëria e Francë, që kallëzimi i rrem, të jetë kallëzimi i rrem, duhen dy kushte. Nëse një kusht nuk plotësohet, nuk është kallëzimi i rrem, mund të jetë shpifje dhe shpifja dënohet vetëm me gjop. Kushti i parë, duhet që personi që bën kallëzim të rrem, duhet të jetë vetë i djenishëm që ato prova që po çon janë prova të montuara. Dhe të dyja këto pika, ti nuk ke si ti provosh për rastin e Salianis. Këtë të më thuash? Ambaroj? Viteni, sot që unë listën, ja qoha prokurorit, pra të listë madha një informaticien që i kishe manipulua, kështë futur e mërë Sarkozis, si mi logaritë se këtë. Pra, ishtë i parë, binte, të kë rastin Viteni. Kështë i dujtë që ti të kazimi rem, edhe për Salianin? Është që, jo vetëm që personit tjetë në djeni që prova që disponon është e montuar, por duhet që këtë provë, nuk një afto të thuash publikisht, por duhet të shkoja i vetë në një komisariat, pra një prokurori, dhe ta depozitoj si provë. E kuptova, po. Qëndro pak me mua. Qëndro pak me mua, ta digjoj se po flet për mënyrën se si do të kryej procedurën për vetë dorëzimin apo jo. Ta digjoj pak Salianin? E keni parë ju që gjithë grupet kriminale, del urdhër arresti nga SPAK-u, vetëm letra ju mbetet në dorë. Njerëzit ju ikin. Unë nuk hyj tek ata, unë hyj tek ata që përballem. Dhe duke qenë se kanë edhe me nxitim vet, pra brenda ditës kanë pa u zbardhë vendimi, se ndërkohë ka një parim që bëhet fjalë për mbrojtjen e drejtave dhe lirive themelore të njeriu dhe me një proces, me mbrojtjen e një procesi të rregullt ligjor. Së pare duhet zbardhej, pra po e bëjë se si duhet ishte pra procedura, dhe pasaj po ju përgjim dhe drejtë për drejtë, procedura është që prevalon e drejta e ankimimit për para të drejtës të ekzekutimit vendimit. Sidomos kur bëhet fjalë për njerës që nuk është se ka në një rrezikshmëri për prishur në një prova, po për të lerguar, se gjyqi është nëbyllur, pa u zbardhë vendimi i gjykatës, pa pasur unë si personi dënuar një vendim të gjykatës apelit, që ta disponoj dhe të bëj ankimin mbi bazën e argumentave tyre në gjykatën e lartë për të vazhduar procesi mëtej, prokuroria me shpejtësi, apeli ja ka çuar Tiranës, Tirana ka hedhur shortin, ka dalë gjyqtarja që për rastësi është edhe kjo nga Vlora, sa dhe shorti bie që të jenë vetëm nga Vlora, si gjyqtarët dhe prokurorët. Rastësi e çuditshme, është më shumë fat ky Fatmiri dhe Rama, me gjyqtar, me prokuror, i bjen tjen dhe nga Vlora, përveç se militant PS-ja i bjen tjen edhe nga Vlora. Dhe e ka quar për njoftim në kuvënd, ndërkohë që është precedenti parë që ndodhë, dhe nga gjithë miqë, por edhe profesionistë që janë në sistem dhe janë të pakapur, të them, kështu kanë shprehur shqetësimin që në rastet të tilla duhet të ketë një vendimare dhe një interpretim të këshillit mandateve dhe të rregulloras. Mos them pasaj që po të ishte rasti Partisë Socialiste do i çojë Komisionit Venecias. Mund të ishte edhe kështu. Pra nëse do të ishte një Parti Socialiste, jo vetëm do kishte këshill mandatesh, jo vetëm kishte vota kundër, po do kishte edhe një t'ia çojë për interpretim Komisionit Venecias derisa të vidita. Pra vendimi nuk bëhet vetëm për po themi agitacion dhe propagandë dhe për treguar që ka në një gjë në dorë, se kjo ju kthye në të kundër, po bëhet edhe për ndaluar aktivizimin tim në fushatën zgjedhore të zgjedhjeve të 2025-s. Së pari si kandidat dhe si njëri që i ka mundur, dhe së dyti si posi funksionari i Partisë Demokratike për të qenë në qoftë fushatë apo qoftë në listën e kandidatëve. Në lidhje me po themi vendimarjen, nëse do të jem këtu apo do shkoj aty, jemi duke diskutuar paralelisht në mbledhjen e grupit parlamentar dhe ka qëndrime të ndryshme nga kolegët, të cilët do t'i dëgjoj dhe më pas do të marrim vendimin. Po, faleminderit. Po. Kjo ka qenë komenti i zotit Saliani, megjithëse betet disi e paqartë mënyra se si do të procedoj për në vim. Po, Gens, të kërkoj ndjesë të ndërpreva. Kjo është shpjegoj publikut, sa dy pika Saliani, kjo është shpjegoj publikut. Njërën ka drejt, njërën për mendimin time, njërën s'ka drejt. Thuaj. Pika ka drejt, është pika e parë dhe kjo është një mangësi e jashtëzakonshme e kodit penal shqiptar, që asnjë vend nuk e ka.
jam pak edhe unë me formim jurist në shkollën që kam bërë, dhe se në kodin penal shqiptar që është ndryshuar në 2017, shikoni një paradoks, ja thua se një ekspertë thua hapësirë që i pandehuri, i dënuari në rast të bëj rekurs, duhet që vendimi të jetë i zbardhur për këtë male. Por ligji nuk parashikon asnjë kohë kur zbardhet vendimi. Do të thotë vendimi zbardhet pas jashtë muajse pas një viti. Është vërtet po. Kundazi. Kundazi. I një deri shqiptar i lejon prokurorit që fill pas vendimit ta çojë për ekzekutim. Mund ti ekzekutosh të çosh njëri që dënuar me vdekje në Amerikë, ta çosh në korridorin e vdekjes, në kregë elektrike, pa padur mundësi ai të bëjë rekurs. Nuk thotë që rekurs të fitojë. Por pra, kjo është çështje shkeri... sepse vendimi mund të zbardhet kur ai ka kryer 8 muaj burg për shembull. Pra shembullim i karrigës elektrike. S'ka sens, por apo jo, po ti e çove shumë larg, po okay. Do tu, Seriani ka shumë të drejtë, unë do të thoja këtë gjë, do nuk është një çmenduri, është një çmenduri. Aty ku s'ka drejt. Është se këshilli i mandateve nuk ka pse mlidhet në mënyrë se si është hartuar neni i 71 i Kushtetutës së Shqipërisë, që thot që mandati i deputetit përfundon po ashtu në rast dënimi të formës së prerë. E kam diku këtu. Neni për cilin neni të cilit tipi i referohesh në fakt edhe ke drejt për këtë. Po po. Neni 71.2, mandati i deputetit mbaron ose është i pavlefshëm sipas rastit dhe dhëja pastaj kur dënohet me vendim gjyqësor të formës së prerë për kryerjen e një krimi. Do të thotë gjitha planetet janë rregulluar në mënyrë legale që ky të shkojë në burg dhe të mos jetë nevoja të ndiqen të gjitha këto procedurat. Pare kurse pas jetë pare. Dhe pse jo? Unë kam përshtypjen, unë tani që shoh tani shoh Salianin, kam përshtypjen shoh një politikan në Afrikë. Në Afrikë ndodh shpesh kështu. Në Afrikë në vende që mbrohen nga perëndimorët. Po. Që kanë gjykatë kështuese, që kanë demokraci fasadë si në Shqipëri. Por drejtësia me vendime që çdo një zgjedhje të në burg, kemi në Senegal për shembull. Dhe të një politikan vetë si Zhibar, po sikur që një politikan në Afrikë që thotë po çmenduri. Tani arsyeja konkrete se atë jam duke lexuar, të që po thua ti dhe po e bën krahasimin me Afrikën. Arsyeja konkrete është se Saljani është dënuar për paragrafin e dytë, që është krijimi i provave të rreme me qëllim që të bëhen ndjekje penale. Po. Dhe një, Zëria, të lutem më ndiqni me vëmendje, se po se kuptojmë bashk. Jo, jo, bashk, unë do të dëgjoj me vëmendje, po të shpjegoj arsyen ose idenë se pse është dënuar. Një arsye edhe një herë, mos e thuajte që duhen dy arsye, që edhe një herë që thjet tallëzimi i rrem. Okej. Okay. Duhen dy arsye të pandashme, nëse njëra nuk realizohet, nuk ka tallëzim të rrem. Edhe kur realizohen, e shohim bashk, prapë në gjykat nuk është dëruar ta dënojmë me bugim. Tani vazhdim. Dy arsye cilat janë? Edhe një arsye e parë është duhet të jetë që të provohet që me kallëzimin e rrem personi pra i pandehur ose i dënuari të ketë qëllim të azi montuar dosje ose të jetë në djeni pra që është një fake audio ose dhe kërë ka dhënë dosjen të jetë në djeni që është fake. Kjo është kushti parë, kujtë me aftushëm. Pa. Kushti të është kjo këtë dosje fake të bërë vetë ose të ja ka dhënë dhe është i në djeni që të është fake, këtë dosje të jatë shoj një organi për ndjekës. Por dishën, nëse nuk e çon, ngjeret në statusin e shpifjes. Se shpifja është publike. Kallëzimi i rrem nuk është publik, kallëzimi i rrem është në hetosim, thonë apo. Dhe Saljani sot, nëse ti më thua ti që është provuar kushti i parë, pra që Saljani ai vet e ka montuar. Okej. Okay. Po kushti i dytë nuk e kanë parë sot, mbas se kam dosi në dorë. S'ka parë sot që Saljani ke shkuar në SPAK, në prokurori, në një polici gjyqësore. Se ka bërë gjyqësori çfarë po thua dënimin, e kuptoj. Regjia do ma bëni pa gati ar për hitajn se po kërkon të futet në bisedën që jemi duke bërë me Gencin për 2-3 pika që ndoshta nuk është se mendon fort njësoj si Genc Burimi. Po e dëgjojmë edhe pak shkurtimisht Saljani dhe kthehemi bashkë me Arbrin dhe me Gencin. Sistemet autokratike dhe regjimet në fund të tyre kur janë në kalbjen përfundimtare, bëjnë veprime të paimagjinueshme, siç është edhe kjo apo siç kanë bërë në fund viteve, në fillim të viteve 90. Faleminderit. Zotë Saljani, Marie Glenn Kume nga MCN. Ju keni thuaj se 5 vite në një betejë
edhe me ish-ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, po them, dhe i paga shumë herë pas here përmes denoncimeve publike i keni bër ato denoncimin për ndërhyrjet. Po përse nuk i keni çuar më përpara me një shkresë zyrtare, po them siç do dërgoni sot nisjen e hetimit pasi është subjekti i ligjit antimafia dhe për pjesën tjetër pastaj që për shpërdorim detyrat e pengesën për... Sepse ne jemi njohur nëpërmjet qendrimeve të përfaqësuesve të tij që nuk ka një hetim. Ju e dini që hetimet e strukturës posaçme antikorrupsion janë hermetike, apo jo? Pra është e paimagjinueshme që ndërkohë që ne flasim në publik dhe shumë hetime të spak ka nisur për shkak të qëndrimeve publike, rasti Fatmir Xhafës që diskutohet thuajse përditshëm edhe që ka një çështje me kaq sensibilitet publik, struktura e posaçme antikorrupsion nuk e ka parë. Dhe për të hequr çdo formë të alibis, po e depozitoj. Ok, në të njëjtën kohë që zoti Ervin Saljani mban konferencën në kaun tjetër në selin e Partisë Demokratike vijon të mbahet një mbledhje dhe pasi të përfundoj konferenca, tha Saljani, atëherë unë do të kuptoj edhe vendimin që do të marr grupi. Po Arbri është bashkuar edhe një herë tjetër bisedës, e kam edhe gjend zburimin. Arbër, si po komunikonim edhe së bashku, po thoje arsyet e ose faktet pse është dënuar Saljani, më thuaj. Gjykata shkallës së parë e thot qartë. Pra, është dënuar sepse ka tentuar ta përdori për qëllime të ulta politike të gjithë këtë audiopërgjim, i cili ka rezultuar fake dhe pretendimet se Babalia dhe Geron Xhafa bënin trafik droge bashk. Pra, ishte i pavërtet, sepse ka rezultuar që Geron Xhafa dhe Babalia, i ashtu quajturi, për ta kuptuar njerëzit më thjesht, nuk janë takuar asë njëherë gjatë periudës që a i pretendonte se ishte dhe duke bërë pazar për trafikun e drogës. Por, pra, ne shëndrëm të ato dy pikat që tha Genci, Regjena, e bashkoni pak dhe Genci në bisedë, ju lutem. Dy pikat që Genci tha janë e para, aprovohet dot që zotria, pra Saljani, ka qënë në djenin që ishte një fake audio përgjim, pra që ishte falso dhe nuk ishte vërtet personin në fjalë. Në gjamë dimoni do të me Gencin, e kam Gencin, okej, okay, falim deri. Po, Genc, më nëmro dy pikat që do të përgjigjet Arbri. Po, sëpse, në në janë njësoj, edhe në një francez, edhe në një shqiptar i kodit penal për kazim në rem, janë të njët, edhe për ashtu situata që e njët, me një proces egzaktësisht të ngjashëm, të ashtu i pari të bushëm në Francë, ku ishi presidenti, Sarkozy, dhe ishë kryeministri. I dyti akuzohet se kështë bërë një dosi Saljani, të pacifikuar kunda Sarkozis, një dosje ku në një list anonime shifon emra që kishë logari bankare sekrete në Luxemburg dhe emri i, dhe i Sarkozis, skandal i madh, dhe shkojt që të shënë në gjyqë, gjyqë i gjatë 2 vjetë. Shumë bukur. Dhe gjyqë, si pas kod penal, dhe Shqipëri që këta gjë, dhe të qofi dy kushet që t'je kalzim i rem. Mësoj dy kushet, mësoj dhe njërë me historin, kushti parë. Par, kushti parë, është që nëse personi i akuzuar për kalzim të rem, është në djeni, se dosje që ka në dorë, është e rreme, pra është manipuluar, ose ai vetë me dhe gjithot e ka manipuluar, kushti parë. Kushti dytë, dhe se realizohet kushti parë, pra që dosja me dhe gjithot nga i që akuzohet është e manipuluar, kushti dytë është që këtë dosja ai mos njaftohet të bëj publike, por të shkoj një kod të baroj. Në momenti që po baroj, kushti dytë, simple dhe vërtjarës. Gjensë, kamë të cimin nuk e ke lezuar. Në momenti që po baroj, atë është të Shiko pra të që përna në djekë, ta më bërë fjalin. Nuk është e ishme, Arber. Ta më bërë fjalin. Ta më bërë fjalin se që momenti i kushit dy që për mbaroja. Ta sjaroj që ta kesh dhe ti më të cjesht për të argumentuar. Mos e privo të gjuosin, ta më bërë mendimin. Pra, në kushit dy të duhet pastaj që kjo dosje e manipuluar të shkoj nga dora e manipuluesit, pra e Saljanit, nga dhe të shkoj ba i vetë në hetuesi, ose ke polici gjyqësori, për gjyqësori në BKK, e pësot që kam të dosje këtë ati. Për të kushe, nëse plëtsohen, atere a i akuzohet, dënohet të kazim të re, mund të dënohet nga burgu, nga falgjoba dhe në burgu. Tek Vilpeni, ishte plëtsuar kushitit që quaj dosjen, ishë këtë ministri, këtë Sarkozis dhe prokurori, për nuk plëtsohet kushti i parë, nëse Vilpeni apo jo, ishte a i vetë indegjeshëm që kështë dosjet manipuluar. Tek rasti i Saljanit ka përshtypjen që është realizuar kushti i parë sipas drejtësisë, por nuk është realizuar kushti i dytë
nuk mbase nuk e ka parë dosjen, dosja ndesë është zbardhur, por nuk diu që ke shkuar kalani ai vet në prokurori për ta depozituar dosjen. Jo, se ndoshta nuk e dëgjova shumë mirë Genci, po e sqaroj edhe një herë që ta kuptojnë, të kuptohet çfarë thuhet në dosje. Pra, çfarë thuhet edhe në vendimin e shkallës parë. Pra këta individ, se duhet sqaruar e paka shumë si ishte gjithë në fillë. Këta individ trokitën në Partinë Demokratike dhe i thanë që duam të denoncojmë Geron Xhafën, vllain e ish-ministrit atëshëm Fatmir Xhafa, se merret me trafik droge. Iku kjo pjesë. Në ajo që thot, pastaj kërkuan pajisje përgjimit, të cilat ju dhanë, u përfshi dhe kolegu jon Oldashi, i cili i ndihmoi babalen për të bërë audio përgjimin e të tjerë. Pra, Saljani sipas asaj që thot gjykata, i premtoi, siç thot edhe vet, dy të pandehurit i premtoi para në këmbim të këtij audio përgjimi. Pra, sipas asaj që thot gjykata, ka qenë bashkëorganizator. Ka qenë bashkëorganizator në prodhimin e këtyre materialeve që rezultuan fake. Ky është problemi kryesor që më pas holli dhe atë dënim nga shkalla e parë që u mbajt fuqi dhe nga gjykata e apelit. Pse unë nuk shikoj qasje politike? Patjetër, po pse nuk shikoj edhe qasje politike, se duhet të thonë kjo pjesë, ose ndikim nga ekzekutivi? Sepse dy nga gjyqtarët e këti vendimi, kanë qënë edhe gjyqtarin gjyqin për vullën që ja dhanë Zotit Berisha. Nëse Zotit Rama do kishte vërtet interes të godiste një njeri që i prish pun shumë politikisht, do godiste Zotin Berisha sepse është dhe pesh me, që kanë ndikim shumë të madhë në elektoratin e djathtë. Ervin Saljani unë kam vlerësim maksimal si njeri dhe si politikan e vlerësoj, është një politikan gjithashtu edhe me herët ka patur sukseset e tij në opozitë që është shumë e vështirë. Po, i the më herët, po dalemi te çështja ne dhe te fakti dhe te ajo që jemi duke diskutuar së bashku Arbër, pra ideja e dy pikave që Genci thot aprovojnë apo nuk provohen dot përfshirja e tij. Nuk e di çfarë dëgjova. Po. Pra, pesa më e madhe është e Zotit Berisha, jo e Zotit Saljani. Pse Zoti Rama do sillej but me Zotin Berisha në Klapa? Dhe do dëmton dhe Zotin Saljani që i prish shumë pak punë. Ja ta dëgjoj Gencin. Nuk më qëtë politikisht. Rrim ke pika parë, pasaj jemi interpretim politikë është mbrapa. Rrim ke pika parë. Sa po e the, Arbër, fitove një pjesë të dosjes, nuk po e përcoj e pjesë dosjes, u Saljani akuzohet që kështë premtuar 200.000 euro për audio. Ti e mbrojë Saljani. E thonë vetë ata personë që bën video. Mos më dëpit. E thonë ata vetë. E përfundove fjalin. Ka thënë që kjo dosje për cilën e premtoi pagesë rezultoi e manipuluar. Ktu është kletshka. Rezultoi se ti e manipuluar. A e ishte dini Saljani kur premtonte 200.000 euro? Ishte në dinie a ish nëse dosja ishte enkas e manipuluar. Në Francë 3 vjet proces jo gjenzburimin. E këtë anale futu në Wikipedia kilistrim. Pra dhe njërë, është shumë rëndësishme, sepse është rëndë shumë nëse Saljani, nëse Vilpeni në Francë, ishin koshient që po paguanin për një dosje të manipuluar, e të halal burgun. Po këtë kush i parë nuk e thonë, duhet pasaj kush i dytë, të cilën nuk e cek e fare ti, që duhet pasaj mbrapa këtë dosje të manipuluar, që limshëm, ose ai i gjedi që limshëm që është manipuluar, Saljani, ta qoj ai vetë me dorën e ti në hetuesi. Okej, okay, shojmë pak të pamjet e përfundimit të konferences së Ervin Saljanit, i cili është duke takuar dhe përshëndetur të gjithë gazetarët, dhe është duke lënë salën e konferencave në selinë e Partisë Demokratike. Pas pak ne do kemi kolegin Elda Menga që mund të na shpjegojë se çfarë do të ndodhë konkretisht. Po, Gent, se të ndërpreva. Here, vim tani tek pika e dytë. Te interpretim politik që thos, më pak fjalë thos, isha mbrëm në një televizionin tuaj Harbor. E dëgjova shpesh këtë argument që meqense këto dy qytetare janë tre, praktikisht janë dy. Kanë dhënë vulën, kjo tregon që pse herën e parë kur dhanë vulën ishin të mirë dhe herën e dytë që vendosën se lanë shikej shumë bukur. Ose ata, u thash tjetër gjë. Thashën se do kontrolloheshin nga do dëmtonin Berishën që ka peshë shumë më të madhe politike se Zoti Saljani. Pse do dëmtonin Zotin Saljani që ka një peshë të konsiderueshme, por nuk e ka sa Zoti Berisha. Pra, llogari politike dhe ekonomi.
Nëse ka dhe probleme internetin në arbi shumë shpesh, po. Ideja është e peshës politike dhe pse duhet kishte një farë interesi për të dëmtuar Saljanin, po. Atëherë edhe një. Atëherë pra edhe një shkel ke pyetje, ku i përfiton krimi? Tek në rastin e Berishës dhe Saljanit, do dy raste të krimi i përfiton Mosoniza, Ramës. Në rastin e Berishës, duke e hequr Berishën nga fushat elektorale, siç nuk hoqën Trumpin, pra do të heqë mundi Berishës, që si Trumpi të jetë në kontakt me popullin. Duke mbajtur në aret shtëpie, ky krim juridik të Berishës, sigurisht që i përfiton, nuk them që Rama është brapa, i përfiton Ramës, siç i përfiton dhe Bidenit apo Harrisit, nëse Trumpi sot do bëte fushat në burg. Pra dhe një këtu s'ka pikë dyshimi që krimi juridik që thon këtë PD-s, që po pasoj, edhe për Berishën, edhe për Saljanin do shpjegoj. I përfiton partisë në pushtet, sepse në rastin e Berishës, partia në pushtet është një gjel pa kokë që nuk ka liderin e saj në terren, siç e ka sot Partia Republikane në Amerikë, e ka Trumpin në terren, ndoshta është dënuar. Edhe krimi i dytë, dënimi i Saljanit, edhe ky i përfiton prap Ramës. Në këtë rast i përfiton në plan personal, sepse Rama e ka bërë një aferë personale që është në vllajtin e Olci Ramës. Edhe për të qetësuar akuzatorin tjetër, që është Gazan Barbi, të cilë djejë të pa fare qartë të qoj, Rama sot mund të patë interes të bëj presion në bita gjyqtarë, ma dononi këtë, konfirmoni i vendime 2019. Po për rëndësim pra, atë që pyet i arbi, rëndësia, pse Sarjanin? Që të mund të qetësoj edhe këtë tjetrin, edhe në basi këtë të pardi se kuptoj, i fut dje edhe një post të shumtuar që është i papar në Evropën demokratike, një post të tjilë, një fjallor me një kërcëndim tjilë, su që e ka firmosur Rama interesin tim të dosje, Arbër, nuk mund ta, ti mund ta vazhdosh ta komentosh. Atëre, në këtë rast, unë nuk shoh ti të zgjidhje, në këtë rast, gjithë shoh në rrugën e ndërkombëtar, por para se të jetë vonë, sepse sot është një PD e tëra sot një PD sot, që është bërë, mishë e thonjë, kundër drejtësisë, dhe ti i vetë, si këtë dhe kështë vështirë, nesa këtë marrësh në pytje. Unë e di që sot televizionin juaj për shembull, okay, e kemi shumë drejt. Jeni kundër Berishës, por nesër Arbër, nesër televizionin tënd kush do vi? Shiko, shiko. Mos ma kthe tani personale se këto marrin intervistë Arbër, se nuk do të qaj mallin Arbër, se këto marrin intervistë. Tani. Mirë, pra mirë, po mos ma kthe tani te muhabeti jot me Arbër. Çështja është flasim për Saljanin. Tani kam disa informacione, po do bëhet gati me regjin kolega Elda Menga ndoshta për të na ndarë më shumë informacione. Po siç e paralajmëroi dhe Saljanin, nuk e di nëse ju u treguat kujdesshëm ta dëgjonit në konferencë. Konferencë tha që paralelisht me konferencën time po zhvillohet dhe një mbledhje e grupit parlamentar dhe ata janë duke dhënë propozimet e tyre për mënyrën se si duhet të procedojmë dhe vijojmë. Ka një pjesë të tyre të cilët mendojnë, njësoj si zoti Saljani, që do duhet të shkojë dhe të vetë dorëzohet, ndërsa një pjesë tjetër mendojnë që Saljani duhet të qëndrojë në seli dhe një pjesë e madhe tyre të qëndrojnë së bashku me të atje. Kjo është çështja për cilën po diskutohet në Partinë Demokratike aktualisht dhe do të mbetet për të parë vendimi që do të marrë apo do të mbetet në dorën e Saljanit në fundit për ta vendosur. Ti personalisht gjen si e sheh gatishmërinë e Saljanit për të vetë dorëzuar dhe një pjesë të deputetëve që kërkojnë të qëndrojnë me të në seli. Saljani sot kjo është buk e bekuar, themi në frëngjisht, në shqiptarisht, është bekuar për të dhe një herë. Kryepashën e Kompanisë Shqipe mu duk Trumpi pasi hëngri plumbin. Ma të grushin për pjetë. Triumfator, po më thua. U troba, sepse dhe njëherë, një Berish ikën, plak, i bugosë rrisën pas e i dënuar dhe i, një Berish atë reja për ngrihen, ku për shonë kjo vënd. Kjo më kipë shetëson, një parti që pesonë sot 20% elektorat, alë 30% elektorat, dhe është një parti sot unanime, kjo i dreti është e kapur. Okej, mirë. Nuk e ti, ne gazetari, jemi gazetar, jemi konshqent sot, që përdojtë në Shqipëri, me jonë një vënd, si Amerika, i gjithë për të republikane, sot që i dreti Amerikanë është e kapur. Gjenc, falenderoj shumë për kohën, për shëndes. Faleminderit. Mirë, në do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare, do të themi për sëri bashkë me pamje direkte nga selia e Partisë Demokratike, pritet një dalje e zotit Gazmend Bardhi që do të tregojë edhe vendimin që është marrë në mbledhjen e grupit. Mirë, jemi rikthyer, vetëm për pak çaste do të bëhet gati të flasë edhe zoti Gazmend Bardhi ku do të tregojë vendimin e grupit të Partisë Demokratike sa i takon hapit që do të ndërmarrin me zotin Ervin Saljanin nëse ai do të vetë dorëzohet ditën e sotme në drejtorinë e policisë së Tiranës apo do të qëndrojë në selinë e Partisë Demokratike, siç është opinioni i një pjese të grupit parlamentar.
Ata thonë, Saljani duhet të qëndrojë nëse lidhe, ne do të qëndrojmë së bashku me të. Megjithatë, mbetet për të parë vendimi që do të merret, ndoshta Gazmend Bardhi sigurisht do të flasë për këtë, por jo vetëm, pasi mundet të flasë edhe për atë që vetë zoti Saljani deklaroi vetëm pak minuta më parë në konferencën që mbajti në selinë e Partisë Demokratike, ku tha se do të dërgojë në SPAK pikërisht zotin Fatmir Xhafaj për hetim pasurie. Ai duhet të hetohet, sa Saljani, por mbi të gjitha tha se është një dënim politik që po i bëhet atij, ashtu siç ka ndodhur edhe me rastin e Berishës, ajo përpoq të tregonte edhe një video të periudhës vite më parë kur ka bërë denoncimin apo ka dhënë komentin e tij lidhur pikërisht me çështjen për të cilën sot po akuzohet për kallëzim të rrem. Do doja të përshëndesja Francin Ura, juristin i cili na dëgjon në këtë çast nga selia e Partisë Demokratike, aty ku pas pak çastësh do të flas edhe zoti Gazmend Bardhi. Franci, të përshëndes, mirëdita. Mirëdita, faleminderit. Faleminderit. Grupi i juristëve në Partinë Demokratike është ndalur të zhvillojë sot një mbledhje për të vendosur për hapjen e radhës. Do të dorëzoni një kallëzim në SPAK për zotin Fatmir Xhafaj. Mund të na shpjegoni pak disa detaje, lutem? Faktikisht është mbledhur grupi parlamentar, është mbledhur grupi parlamentar i Partisë Demokratike në Seli dhe ne jemi pjesë e stafit dhe grupi parlamentar që asistojmë në aspektin juridik dhe në aspektin ligjor. Po, si kundër dhe e shpjegoj vetë zoti Saljani në konferencën e para pak minutave, është e vërtet që është përgatitur drafti i kallëzimit penal për katës dhe i zoti Xhafa dhe do të pozitohet momentin më të parë në lidhje me zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. Duhet thënë që ne kërkojmë zbatimin e standardeve të njëjta për gjithë. Kemi edhe deputet dhe ish deputet Partisë Demokratike që kanë qenë pjesë e ligjit OFL-s, po themi, apo të që ku janë ndaj të cilëve janë zbatuar të njëjta dispozita që po kërkojmë sot zbatohen dhe ndaj zotit Xhafa, kështu që ne kërkojmë pikërisht që të ketë një standard për të gjitha rastet e ngjashme. A do të vetë dorëzohet zoti Saljani apo do të qëndrojë në seli? Kjo është një pyetje që i takon ta, unë mendoj që duhet i përgjigjet vetë zoti Saljani, askush më mirë se zoti Saljani nuk mund i përgjigjet kësaj pyetje. Për te çdo lloj vendimarrje politike është ai në konsciencën dhe në vedijen e tij që e di më mirë përgjigjen e kësaj pyetje. Nuk mund as ta sugjeroj unë dhe as ta. Por ti ke qenë pjesë padyshim e mbledhjes dhe pak a shumë mund të ndashme ne opinionet që kishin kolegët, a ishin ata pro që zoti Saljani të vetë dorëzoj, apo ata ishin kundër këti vendimi? Shikoni, mbledhja është duke vijuar dhe mbledhja nuk ka pasur mundësi që të shprehen gjithë deputetët, kështu që për momentin nuk është marrë një vendim nga grupi parlamentar. Vendimi do t'ja u shpreh kryetari grupi parlamentar, zoti Bardhi, sa po të mbyllet mbledhja, e cila unë mendoj që do të zgjas akoma, sepse është një çështje mjaft sensitive dhe mjaft delikate dhe nuk ka të bëjë vetëm me rastin e zotit Saljani, por ka të bëjë edhe me aksionin opozitar dhe duhet të hapat që duhet të marrë Partia Demokratike dhe duhet të rikujtoj vendimin e dieshëm të marrë nga kryesia Partisë Demokratike për protest kombëtare, pra është vendosur protest kombëtare në nivel kombëtar nga strukturat e partisë, ndërkohë grupi parlamentar sot do diskutojë gjëra gjatë në lidhje me aksionin opozitar në kuvendin e Shqipërisë, në parlament dhe kudo tjetër, ndaj i takon grupi parlamentar ta shprehë qëndrimin e tij dhe kryetari i grupit parlamentar zoti Bardhi do ta jap të gjithë shpjegimet e tij sapo të mbarojë mbledhja. Faleminderit shumë zoti Nuraj për ndryrjen në program. Regjia do mbëj gati kolege Nelda Menga, e cila do të na jap detaje nga mbledhja që zhvillohet në selinë e Partisë Demokratike, lidhur me opinionet e ndryshme që deputetët kolegë të zotit Saljani kanë me mënyrën që ai duhet të ndjekë sa i takon pikërisht një vetëdorëzimi apo qëndrimit brenda selisë së Partisë Demokratike. Duket se mendimet janë të ndryshme, por kam përshtypjen është zoti Gazmend Bardhi, ai i cili ka pasur një reagim disi më tashmë ndaj vendimit që është marrë nga gjykata e apelit ditën e djeshme për zotin Ervin Saljani dhe ka qenë pikërisht ai personi i cili ka bërë propozimin në mbledhjen që po vijon të mbahet në selinë e Partisë Demokratike për ta frenuar zotin Saljani drejt rrugës së vetëdorëzimit. Bardhi e mendon ndryshe situatën. Vetë zotin Saljani ne dëgjuam vetëm pak çaste më parë teksa foli e shpjegoi mënyrën se si mendimet janë të ndryshme mes kolegëve, por me sa duket ndoshta në fund gjithçka do të mbetet në dorë të vetë deputetit Ervin Saljani, nëse do të vetëdorëzohet ashtu siç edhe ditën e djeshme në fakt shpjegoi në programin Top Story në mbrëmje, por po ashtu edhe në konferencën që mbajti pak çaste më parë, ai tha që
ekziston mundësia e vendërzimit, megjithatë do dëgjoj edhe kolegët vendimin që do të marrin në mbledhjen që janë duke zhvilluar aktualisht. Ditën e djeshme ai u përpoq të shpjegonte se ishte lidhur me strukturat e drejtësisë për t'u thënë atyre se do të vendërzohej për të eliminuar deri diku një show mediatik të pamjeve të tia duke u ndaluar, pra ai tha se do të paraqitej vetë atje, megjithatë mbetet për t'u parë rruga që do të ndjek. Elda, të përshëndes edhe një herë tjetër, më thuaj për çfarë janë aktualisht diskutimet në mbledhjen që po mban grupi i Partisë Demokratike? Të përshëndet si Dorela, në fakt ka pasur një propozim të fort nga ana e kreu të grupit parlamentar demokrat Gazmet Bardhi, i cili i kërkon grupit parlamentar që të ndaloj Ervin Saljanin, që të ekzekutoj vendimin politik që si pas ti është i kryeministrit Edi Rama, ndaj i ka kërkuar deputetve të gojohen bashkë me Ervin Saljanin në selinën e Partisë Demokratike, duke mos i lejuar në këtë mënyrë oficerët të policisë që ta marrin deputetin demokrat në zbatimeve të vendimit të gjykatës së apelit. Është ky lajmi i fundit që përcjellet nga selja e Partisë Demokratike nga mbledhja e grupit demokrat me dyert të mbyllura. Vetë propozuesi i kësaj ide do të dalë në një konferencë për mediat për ta sqaruar edhe më shumë. Pra kryetari i grupit parlamentar demokrat Gazmet Bardhi ka njoftuar gazetarët që do të sqarojë mbi propozimin e tij që sapo i ka bërë grupit parlamentar demokrat, ashtu sikurse në fakt ka parlamentuar edhe në konferencën për mediat Saljani, ka pasur disa propozime, ka propozime të forta, gujim në parlament, gujim në selinë e Partisë Demokratike, ka pasur për protesta të gjithanshme, për protesta të fuqishme kundër këtij vendimi, pra mos vendimin, mos ekzekutimin e vendimit të apelit, por propozimi që mund të themi që është më i fortë dhe që i është kërkuar nga ana e kryetarit të grupit demokrat është ky që sapo lajmëruan, pra që Ervin Saljani të mos e ekzekutoi atë vendim që për Partinë Demokratike është një vendim politik indikuar nga kryeministri Edi Rama. Pritet për të parë pasi deputetëve i kërkohet që të ngujohen pa fat në selinë e Partisë Demokratike, pritet të kemi një vendimarrje për këtë propozim të zotit Bardhi, e me sa duket tashmë si Dorela kemi një realitet të ri, megjithëse Saljani ashtu sikur se parlamentoi në konferencë që do ishte i gatshëm, madje kishte komunikuar vetë me përfaqësues të organeve ligjore për ta zbatuar pra edhe vendimin e apelit, kemi një realitet të ri, kemi një kërkesë nga ana e kryetarit të grupit parlamentar dhe do të shohim se si kjo kërkesë a do të mbështetet në mënyrë unanime nga ana e grupit demokrat. Gjasat janë që të mbështetet, duke qenë që të paktën nga dita e djeshme edhe ditën e sotme, të gjithë, pra nuk kemi asnjë zë kundër propozimeve që janë hedhur si në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat një ditë më parë e po ashtu edhe në forumin tjetër drejtues të Partisë Demokratike, kryesinë e Partisë Demokratike. Po si Dorela. Elda, më herët ne ndoqë me edhe disa pamje të, po themi, emrave kryesor dhe figurave të Partisë Demokratike nga zoti Edi Paloka e deri tek zoti Gazmend Bardhi, zoti Flamur Noka, zoti Gjek Marka e të tjerë që dolën nga banesa e zotit Berisha. Mund të jetë ky një vendim dhe një ide që mund të jetë marrë nga atje dhe tani po i përçohet të gjithë grupit parlamentar? Në fakt, si Dorela, komunikimet me kryetarin e Partisë Demokratike edhe një ditë më parë kanë qenë me zyrtar të lartë të Partisë Demokratike, po ashtu ka mësuar që edhe vetë deputeti Saljani ka komunikuar mbi vendimin e apelit në mënyrë telefonike me kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha. Çdo gjë koordinohet edhe me atë, megjithëse ai ndodhet në izolim, ai dijon të drejtoj, mund ta themi në këtë mënyrë, partinë nga banesa e tij. Në orën 9 të mëngjesit në selinë e Partisë Demokratike ka pasur një mbledhje, mund të themi, të ngushtë me zyrtarëve drejtues të Partisë Demokratike. E përmendëm më herët Ervin Saljani, Agron Gjekmarka, Edi Paloka, Flamur Noka, Gazmen Bardhi kanë qenë të parë që kanë bërritur në selinë e Partisë Demokratike, kanë qëndruar për disa mund të themi orë në këtë seli. Më pas Saljani ka bijuar të qëndrojë në selinë e Partisë Demokratike, ndërkohë emrat që ju sapo përmendën janë drejtuar për në banesën e ish kryeministrit, aktualisht kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, për të diskutuar dhe koordinuar me sa duket mbi këtë vendim dhe propozim të zotit Bardhi, e po ashtu edhe qëndrimin që duhet të mbaj grupi parlamentar. Po. E fundit, ti ishe në konferencën me zotin Saljani. Ditën e djeshme nuk e vë fare në dyshim që e ke ndjekur të gjitha deklaratat e tij. Dje të duk pak më i prerë në vendimin e tij për të vendorzuar, ndërsa sot e la të hapur mundësinë e një vendimi që do merrej së bashku me të gjithë grupin e Partisë Demokratike?
në fakt vion të ketë një tin qëndrim për ta zbatuar ekzekutimin e vendimit, pasi ai e përmendi komunikimet që ka pasur me organet ligjzbatuese nga ana e tij, dhe pritet për të parë nëse ai do të bindet në këtë mënyrë edhe vendimit të grupit parlamentar demokrat, të cilët të paktën i është kërkuar të mos e lejojnë Saljanin të shkel jashtë së listës së Partisë Demokratike, duke qenë që nuk e pranojnë një vendim të tillë nga ana e apelit. Ajo që më ra në sy, mund të themi nga dita djeshme dhe sotme, për asnjë moment të paktën Ervin Saljani nuk është që është dukur i shqetësuar nga ky vendim, sure. Megjithse kërkoi ashtu publikisht një ndjesë dhe keqardhje familjarëve të tij për gjithë shqetësimin e krijuar në këto 48 orë të ngarkuara, mund të themi, të një vendimarrje të tillë nga ana e gjykatës apelit, apo ashtu nuk kanë munguar debatutat e tij me gazetarët mbi mënyrën se si do të vijojë të komunikojë me gazetarët tashmë që mund të izolohet sipas tij. Faleminderit shumë Elda, do lidhemi përsëri së bashku. Jam në studio në këtë çast me avokatin Spartak Ngjela. Avokat, mirëdita. Mirëdita. Sa e mundshme është të ndodhë dhe ligjërisht a mundet të merret në seli Ervin Saljani në rast se do të merret për bazë ky vendim që po hidhet në selinë e Partisë Demokratike? Do të updatoj se ti ke qenë rrugës duke ardhur në studio, është duke u zhvilluar një mbledhje dhe deputetët me në krye zotin Gazmend Bardhi po kërkojnë që të gjithë së bashku me Saljanin të ngujohen në seli në mënyrë që të mos ndodhë arrestimin ndalimi i tij. Është absurde. Këta nuk njohin ligjin. Ai ishte dënuar me vendim formës prerë dhe qofse ata nuk e lejojnë që të zbatohet vendimi i formës prerë, vjen e marrin me forcë. Tani ata do t'i përgjigjen forcës së shtetit me forcën e duarve, sikur shkon kjo. Unë po them si është ligji. Ligji nuk shkelet. Ka një vendim të gjykatës formës prerë, e vetja mundësi e individit është që t'i drejtohet gjykatës lartë. Vendimi ka marrë formën e prerë dhe këto organet e ekzekutimit të ligjit janë organe force. Që do bëjnë këta, nuk e di. Janë të nxituar. Ka mundësi të jenë dhe të trembur. Se u hapë precedenti që këta futen, mund të arestohen. Unë do të të pyes për këtë të avokat. Prit, një minutë. Edhe kryetarën e partisë në burg e kanë. Saliu është në arest. Tani, do të kemi parasysh një gjë, zonjë. Unë jam avokat, nuk mund dalë kundër gjykatës. Një vendim i formës prerë të një gjykate, shkon vetëm në formës prerës, do të thotë që ka kaluar në apel. Ky vendim atakohet vetëm gjykatë lartë, s'ka vend tjetër. Avokat, në momentin që... Ky është shteti, ky është shteti. Po. A, revolucionet nuk i njohin. Në momentin që po diskutonim për programin sot, ajo që më binte më shumë në sy tek deklaratat që bënte qoftë zoti Saljani, por po ashtu edhe të gjithë kolegët e tij, është një dënim politik. Sepse zoti Saljani, siç edhe ne e kemi diskutuar së bashku, nuk është se ka bërë një kallëzim në formë ligjore të tjerë me radhë. Pra, gjithë historinë e dim të dosjes së tij. Ju vetë personalisht keni qenë një dënuar politik. 305, i lutem. Jeni 305. Thot që mjafton të kesh akuzuar një njeri pa të drejtë, nuk thot në një gjykatë. Botërisht, quhet krimi që thot ky. Dhe pastaj gjithçka do ta bëjnë gjykatë lartë. Ju lutem edhe një herë, pse unë do them që jam i pafajshëm kur më kategorizon gjykata dhe do rri në shtëpi, do vinë të më marrin me forcë. Nuk po diskutojmë të pikë, bashkë po diskutojmë a është vendimi drejt një vit burg për kallëzim të rrem, kur kallëzim nuk ka. Do t'i drejtohesh gjykatës lartë. Mund të ketë diskutim, kjo është kallëzimi i rrem, por nuk është kallëzimi i rrem para një gjykate, zonjë, do të dini ligjin. Thuaj. Është tjetër vepër penale, kallëzimi i rrem para një gjykate. Dhe është tjetër vepër 305-a është që them unë, pra këtë mund të jemi sigur, po do të jem, besoj se jam i sigur, thuaj të marrin 305-ën,
Kjo është kallëzimi I rem në publik. Për të thyer personalitetin tim e kjo për një vepër penale që s'e kam kryer. A kupton, ata thonë ik, delat ja thotë ik, si është dënohet për këtë, është dënuar për këtë, është dënuar për këtë, dhe provohet që ai nuk është I dënuar. Ky është neni 305. Më kuptoni, nuk është kallëzimi I rem që vetë për para një gjykate ose për para një institucioni. Është më ke akuzuar për një krim që s'kam kryer dhe që jam dënuar. Deri në çfarë masash dënohet një kallëzimi I rem? A është për ju, se deri diku kjo ka qenë edhe një temë diskutimi, një vit burg, a mund të kishte një lloj forme të tjetër? Atë dy gjykata që zonj nuk. Shbajtur ajo vendimi I shkallës parë, po. Keni të bëni me njëri që nuk e vënë në diskutim vendimin e gjykatës formës prerë. Asnjëherë. Edhe kur më ka dënuar komunizmi, I kam thënë jam kundërshtar, keni të drejtën tuaj. Pse? Shisha I pafashëm. Isha kundrëgjimit. Dhe më dhëtë që faj kitë gjukata. Faj, zonjë, ky... Në falni. Saljani, po. Jo, Saljani, jo. Gjyqtari është subjekti ligjit. Asë një loj subjekti tjetër. Më bëjmë mëndë me këtë se është... është norme madhe drejtës anglosaksone. Është subjekti ligjit. Po është ligji I shtrembër, s'ka faj gjukata. Këto fashon atje. Unë s'kam, jo janë I keni të drejtën tuaj, se jo keni ligjin. Unë s'jam dakord me ligjin. Dakord jemi, po jo me ata. Edhe në rast, sa I është pa fajshëm, në kohën që drejtësia I thotë që duhet të bëjë një vit burg, a I duhet të pranoj ligjin. Duhet pranoj ligjin, pa tjetër. Jo, do vendi që ka të lartë. Ka dhe një shkall, me sa kam dëgjuar unë, nuk e dhe unë kam dëgjuar me aqë vëmëndje. Ka dhe shkall në gjukatës lartë. Por, vendimi në formë prerë, edhe në këto momente. Dikush është problemi në Shqipëri avokatë, se po diskutoj edhe me disa juristë të tjerë, që zbardhja, se që të shkojnë në gjukatë lartë, I duhet një zbardhja vendimit vetë, aktualisht, që nuk e ka ende këtë vendim në duart e ti. Pse zgjasin kaq shumë procedurat, sepse në këtë moment aty I ka hyrë, është vendimi formës prerë, ai ka hyrë që tani, aktualisht ai duhet të vijojë të kryejë. Jo, mbas 40 ditësh. Që kur është dhënë? Ka 40 ditë kohë? Po, që ta kalojë hyrë në gjykatë lartë. Brenda 40 ditësh ai duhet të njëjtë me vendimin e vet ta dorëzojë në gjykatë lartë, thua pastaj. Nëse do ta atakoj në rekurs në gjykatë lartë. Rrugë, jashtë zonjë, nuk do marrim këtu ju pëlqen apo s'ju pëlqen forma e shtetit. Se këta nuk janë juristë. Po për çfarë do flasë? Dëgjoni zonjë, merrni dhe shikoni parlamentet e perëndimit. 95% janë juristë. Deputetët më. Pse sa merrem me ligjin? Unë si vë faj këtyre se këta nuk e njohin ligjin, nuk e njohin ligjin, po ta lexojnë se kuptojnë. Sepse nuk e dinë se si është pjesa e përgjithshme e tij, si është ajo pjesa e si vjen në pjesën e posaçme dhe ç'është masa e dënimit. Ata nuk e dinë që për shembull, nuk e dinë që krimi është qëndrimi psikik I personit ndaj veprës, zonjë. Atëherë unë po ju pyes pse nuk dënohet një marr? Gjoni këtu. Do bëj një pyetje. E keni vrarë mendjen pse nuk dënohet një marr që ka kryer një vepër penale? Se krimi është qëndrimi psikik I personit ndaj veprës, ai është I çmendur. Ose pse ka vrasje me dashje edhe nga pakujdesia, se është qëndrim psikik. Kjo është esenca, kujdesenca e drejtës penale në rafshin perëndimor, zonjë. Ti thua që kallëzimi I rem duhet dënuar edhe ligjërisht, edhe nëse kallëzimi nuk është bërë në formë ligjore pra të shkojë të bëjë një denoncim me kallëzimin. Nuk e pranon, është tjetër dispozita ajo, zonjë. Kjo është 305. Dakor, në rregull. Dhe kjo thotë jo për para një gjukate. Ajo që e ke bërë për para një gjukate është tjetër vepre penale. Po, kjo është një, së të kënjeni, unë se I kësi që nga. Okej, të lutëm, ma interpreto pa këtë, vendoset vendimi shkallës parës, edhe apeli kam bajtur këtë në fund, këtë vendim. Të qëndrim. Të deklaroj fajtor të pandehurin Saljani, për vepre penale kallëzimi rem kryer në bashkëpunim dhe në bas të neni 305. A tre që nga në bashkëpunim? Pra, me këta personat të tjerë. E cilësuar, po. Ashtu. E dënon me një vit burgim, vuajtja e dënimit për të pandehurin fillon nga dita që ky vendim merr formën e prerë, ditën e djeshme, vuajtja e dënimit për të pandehurin kryhet në burgjet e sigurisë së zakonshme. Në rregull. Çka? Zonjë, do të themi që nuk kanë eksperiencë.
Në qofë se ti e i bindur që ke je dënuar pa faj, në një kohë që e ke kërkuar pa fajsin të ndër një gjykatë, ti mas e s'ka pas avokat fuqishëm, po e dim ne, unë zdi gjë. Ti do t'i nështrojsh vendimit gjykatës, sepse nuk e ndalon do të se bën vepër tjetër penale. Këtë s'kuptojnë ta. Bën vepër tjetër penale, po do vej tani për mbarimi të amari, të vej policia të amari për të quar në kam, ose në burg, sepse vendimi ka marrë formë e prerë. Stali dhe sa i tha, a i do shkët do vetë. Dale më një minutë tani, e diun e dëpse më ndërpret. Dakor, dakor. Atëherë bën vepër, në qofë se refuzon, bën tjetër vepër penale, si intereson. Po të jem unë avokati ti, them urgent brënda. Pse? Po të bën vepër tjetër penale, këta këtë duan. Më koptoni, duke unisur nga fakte, që ty të kanë i natë, të kanë bërë këtë, të kanë bërë këtë, atëherë duhet të jesh shumë i kujdeshëm, se të bëjnë dhe këtë. Pse? E kërkon ligji. Avokat, çfarë po i ndodh opozitës? Se ka një kryetar partie me probleme për korrupsion, Berishën, pastaj ka një figurë të rëndësishme të Partisë Demokratike, siç është Saliani, me deri diku peshë politike për t'u vlerësuar për shkak se ka arritur rezultate të suksesshme qoftë në Korçë, qoftë në Kavaj, kur gjithë bashkitë Partia Demokratike i humbi Kavaja, ishte i vetmi sukses që pati Partia Demokratike aso kohë, më sa kujtoj unë. Ndër të tjera, një figurë që merr drejtimin e qarkut Elbasanit vetëm pak ditë më parë nga Berisha dhe i vjen ky vendim. Deri diku është një spostim politikë, nuk merr pjesë në zgjedhjet e 2025 për shkak të dënimit që do t'i duhet të vuaj, por mbi të gjitha sa preket si parti përballë drejtësisë me figurat e veta, sa gati është për zgjedhje dhe sa e cënuar ndihet. Zonjë, Berisha është kapur në flagrancë. Çfarë diskutoni? Mos bëni krime. Berisha është kapur në flagrancë. Dhe ka spakur. Zonjë, nuk e drejton shqiptarë spakun. E drejton Washingtonin. E ka thënë Blinken, një e keni dëgjuar. Rregull, çfarë të thotim? Po ky spak është? Jo. Saliani në rregull. Është më i lehtë. E ka më të lehtë mbrojtjen e tij. Duhet të ishte mbrojtur, nuk e di ç'të them. S'u sjell çështjen. S'di çfarë të them. Por di këtë tjetrën që duke qenë profesionist edhe një njeri i drejtësisë, një avokat, vendimin e formës prerë të gjykatës, i them kujdo lërëni se nuk i bëni dot gjë, shkonin në gjykatë lartë. E kuptoj. Po ç'do t'i bëj populli, ju lutem, ja ju drejtove popullit, i dhe të erë dhe populli. Ç'do t'i bëj vendimin? S'ka bërë ajo gjë, nuk është. Nuk të më, po e marr unë zonë. Po e marrim shembull. Ja ju drejtova, ja un kam karizëm. Okej. Ju e dini. Që kam shumë ashtu. Në rregull. Më ndodhi mua kjo, do t'i drejtojmë popullit, hajde më shpëtoni. Ja, do kërkojmë pafajsinë në gjykatë. Çdo njeri... Vetëm në rrugë ligjore. Do të keni parasysh një gjë. E ty të kam thënë. Lexojeni me vëmendje procesin e Kafkës. E ke lexuar? Po do dalësh, do dalësh thua se të gjithë jemi ashtu. Se këtë thua gjithmonë. Po, në nëmbrën në ligjit janë. Ashtu pra thua gjithmonë. Mos ke ligjin, jo me ka thënë Kafka jonë. Dakord, dakord. E ke lexuar, lexuar pra... Se pra, e më lexuar pra se ti ma këtë me dhunë të lexoj disa herë. Josef K, e ke lexuar. Edhe thua jemi të gjithë. Josef K. Josef K jemi të gjithë. Po, atëherë respekto ligjin. Dakord, pra në regull. A i nuk po thot asim moment që zdo respekto ligjin. Unë po të kujës ty, si procedohet. Ne tani po flasim në termat përgjithshme. A i është, unë nuk mund të merren me atë se unë jam avokat, a i është dënuar dhe nuk mund të akuzoj. Fare, fare. Cila është rruga që më ndiqet dhe sa e drejtë është të ndiqet kështu. Po s'ka rrugë tjetër zonjë sepse pastaj shke ligjin. Shke ligjin. Tani, a i ka dhe një, edhe një herë për të treguar, a i ka edhe një qëndër shpresa. Që është? Gjykatë në lartë. Dakord. A kuptan? A është normale avokat që të ketë komente nga ana e kryeministrit të Shqipërisë në momentin që dënohet një person i opozitës, ditën e djeshme, ka pasur një gjë, ka pasur një status, ku fliste për dënimin e Saliani, ishte kundër, pa tjetër. Nare, ka bërë gabim. Ka bërë gabim, jo në funksion të ligjit, ka bërë gabim në funksion të politikës. Sepse, pastaj, Partia Demokratike thot që e ka arrestuar Rama. Që pa e thonë? E për rego, a ja dhe atë mundësi. Pra nuk duhen komentuar. Që pun ka e të komentoj vendime gjykatës? Qërë është, e lejë së shasjurist janë. Shkom, bërë i përshtypje sërë, jo vetëm komenton të dënimin e Salianit, por edhe dhe i diku paralajmëron të Gazmend Bardhin, që kujdesë edhe ti bën kallëzime të rreme. Më i zonjë, e ka mbrojtje këtë, të lutëm dhe njëherë, nuk e kuptoni, e ka në mbrojtje këtë, jo në akuzë.
Unë jam profesionist, do më thënë që i thot akuzës, i thot shpakut, dhe akort jemi, që ja, unë e paralemrova popullin, ju doni të arrestoni këta. E kuptoni se ku ka fjallin. Pse? Kanë frikë gjithë kanë shpakut. A mund të sjelli precedent? Edhe njerë, kanë frikë të tërë nga shpakut. A mund të sjelli precedent dënimi i Salianit që njerës të tjerë do të kenë frikë të bëjnë denoncime? Për denoncim të rem, do të kenë gjithë frikë. Më falni, jo për denoncim të rekullë. Denoncimi rem, zonjë, është shpifje e brëndshme, intrigë e jashme, dhe kërkesë për të dëmtuar individin. Si që nga kjo, si u lejo ka kjo? Si u lejo ka kjo, atë se lejo të asë një vëndë bëtës? E kuptoni që në qofë se unë tani bëj një akuzë kundër një kundërshtarit tim. Për të është fakte që të mbrosh pas të akuzën tënde, po thua? Po, shpifje, jo, se këta kanë thënë që ka vendim gjyqi, zonjë, nuk është këshu. Është dënuar me vendim gjyqi. U provua që nuk është me rëndë qështja, nuk është aqe letë sa me ndonë ju. Unë paktën këshu e di. Në qofë se sështë kështu të paktën ma... Për lajnë e Zotë Gjafaj, po thua. Po pra, ma ashtu... Po përveç kësaj, është edhe video për Gjimi që përpuzua si ishte fejket tjerë me rëndë. Një minut. Kjo është zbardhur që ajo që kanë thënë pra të nuk është e vërtet. Bravo, moni fund. E kanë zbardhur me vendim e gjyqi, e kanë zbardhur dhe më duket nga pushteti gjyqësor italian. Një gjithë tilë, nuk e ti mirë nga e kanë zbardhur, dhe spaku nuk mund të gënjej. Nuk është spaku, po. Do me thënë, gjukata nuk mund të gënjej, në qofë se të kanë vajtë provat, dhe ka thënë që kjo është e vërtet. Shumë e thjeshtë kjo. Atere, ose nuk është faj gjukatës në qofë se provat janë të stisura. Është faj atyri që i kanë stisur. Në qofë se provat janë të stisura, duhet kërkosh pa di penale për falsifikimin e një vepre penale. Të lutëm, kjo është ligjë, nuk ka ligjë që të dalun popullë, ku di që popullë? Ata nuk janë profesionistë, jo popullë, për nuk dhe asë universitetit tërë. Shdo njeri zonjë, shdo njeri jashtë profesionet vetë është mediokër. Do të të pyes për vjushmërinë e opozitës, protestat që kanë paralajmëruar dhe reagimin e kryeministit Rama fill pas publicitetit. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, kthehemi prapë bashkë. Protesta dhe disabilitet deri diku në jetën parlamentare. Si e parashikon të ardhmen, duke pasur parasysh që nuk pajtohen me vendimin edhe me mënyrën se si ata në opozitë e konsiderojnë qasjen e drejtësisë dhe Ramës, sepse i marrin të dy bashkë për ballë tyre. Ju ka thënë mundësi Rama, se dhe Rama do të stabilizet, në që duket. Se do të dilte Rama të thosh që të përmënte këtë loj qështje penale, që punga Rama? Rama është, nuk është profesionist. Zdoj të komenton të fare? Po se komenton të pra se aji është piktar, që. Si dhe komenton të? E di aji qëndrimin psikik të personin dhe veprës. As ti se këtë ditur, unë të kanë thënë. Aji qëndrim psikik të thënë. Dhe njëherë. Pse del? Sa piktor, zë duhet të komenton të si kryeministër? Pse del? Mirë, për nuk duhet, nuk u kupton që komentoj, nuk duhet të dilte, sepse i jep mundësi opozitës, thot që i ke bërti. Këto i ka dhënaj? Po do të pjosi pushteti gjyqësor, pa, ajo ka marë formë e prerë. Nuk e kuptojnë të që është vendimin formë e prerë, zonjë. Fare. A i del tani që të thonë që opinionin publik të mendoj që e ka bërë Rama dhe të ngrijët në populli. Qdo për populli? Dovej të amari Salianin nga zonjë, ligi respektohet. Nuk kam mundësit mos respektohet ligi në një vënd demokratik. Shiko, edhe gjua që përdoret, paka shumë nga përplasjet politike, nuk është është fort normale, se, okej, Kryeministri mund t'ja përmëndi Salianit gjyqin, kur janë në parlament dhe Salianit nuk është dhe në vendimjet të tjerë me ratë që dhe aty ka hatë diskutim se mënyra se si a përdorte si formë kërcënimi se ti ke ca gjyqje të tjerë me ratë, së shfort normale. Po t'a përmëndësh pasi ka dalë vendimi dhe të përmëndësh edhe gazmend bardhin që kujdese dhe ti ke bërë ca kalzime falco, pra jo të vërteta, kalzime të reme, është drejti ku një formë kërcënimi që Kryeministri e përdorë dhe kjo me të drejti bën ata pastaj të mendojnë që drejtësia uvar ka nga Rama. Po prandaj e ka bërë. Prandaj e bënë. E kanë favor të atyre. Jo në disfavor. Edhe njërë, zonjë. Me kjo se do të prezumojmë Ramën si budala, do themi që ka bërë nga budala, po nuk flesë që. Ramën dimon ata, nuk diskutohet.
Pse? Dëgjoni që themi një. Rama nuk e fiton të zgjedhjet në qofë se Saliu është në burg. Dhe ata nxjerri një kryetar tjetër, nxjerri një kryetar tjetër partije. Ramës i duhet, po thua. Rama e ka gogol Saliu. Ata mban. Pse? Sa tjetë Saliu fiton zgjedhjet, pse? I ka rënë aksionet në opinorin publik, ato e din gjithë. Dhe a i e do. Po demokratët qëfar bëjnë? Bëjnë gabim. A i këtë kërkon. Saliu për balë gjithë vejnë në zgjedhjet e reja. Ti marri prapë. Më kuptoni se që ku jemi. Kuptoj. Kjo është analiza politike. Interesoni një kundërshtar që nuk fiton. Nuk është e politikanve, jale. Nuk është e nivellit lartë. Nuk është levizja politike, ose një trik politike e nivellit lartë. Është low level. Jo e profesionistëve. Ja, e kapshve. A i është në... A i dhëtë kë mire a bërë i këtë zëtë, thotë që e kam bërë unë. Pse? Se ashtu thotë opozita. Pse? Që të ketë përplasje. Kuptonin tani? Berishës. Dhe këtë që do fitoj, këtë ka halën e zgjedhjeve të arshme. Berishës, qëfar i jep ndalimi i Salianit? Nuk në qëfar i jep. Më do pjotë. E di se të pjotë janë. Qëfar i jep? A i jep ati kredite për të sënë që shikoni që opozita goditet nga drejtësia? Apo i jep ati dopsim në partisë sepse Saliani ishte një figur fitusa? Zonjë, me mua nuk flitet kështu. Si flitet? Je gazetare, por me mund do flitë gazetare një vërë lartë, por me mund do flitë në mënyrë profesionale. Në mënyrë profesionale. Ja dhe njerë pyëtje. Qëfar pasoje i sjellë kryetarit të Partisë Demokratike në dalimi Saljanit? Mira, tjetër ja është politike. Profesionale është kjo. A e ka kryer dhe për në penale, apo se ka kryer? A e ka bërë atë që i thonë këta falsifikim, ose jo? Pik. Kjo është në mëra kilitë zonë, që më duhen tjerat. E ka bërë duro dënimin, pëse e bërë? A, po da këtë urdhruar Saliu, se këshu janë këto partit politikët, drejto e urdhruan kretari, po i kënë ti. E, pra, dhëndë zoti nuk do tjetë kështu, po marë që ka ndonë në botë, ose që ka ndonë në raportet e kretarit me antarësin me deputetot. Jo këtu, po dhe në përëndim. Atere, që është e qëndëronë? Që për deri sa e more për si për e bërë, e more ti riskun edhe do të avuash. Në favor të kryetarit. Si së kërtojtë kjo. Sa të bëjnë një pytje të fundet? Pa. Si është të bësh të dënohesh edhe të vuash një dënim për një krim që se ke kryer? Po, ajo provojt që ka kryer aji. Po të pyës ty në përgjithsi, nuk pyëta për Saljani. Një krim që se ke kryer? Si zdi që të temë se... Unë jam dënuar nga komunizme, po krimin e kësha kryer. Më kuptoni? Ishe kondër tyre. Do klarove, nuk bërë një qadoni, unë jam kondër jush. Pse? Do thua është i poti nga e more. Kisha një parandjenjë që dërëzoheshin ata. Më kupton? Nuk isha jash politikës. Kisha besim. Kisha besim që dërëzoheshin. E mora, e kryova riskun tim. Merë, nuk e një, paka shumë. Mund kishtë të dalë më shkurë, dolin qikë më gjatë, po doli. A kuptonë, dhe gjithë këta kohë isha në super gjiro, në funksion të goditës komunizmit. E kam goditë në gjyqën, ku do hapë, që kam qarko kërfare. Atere, vim këtu, unë e bërë me koshenë, se që nga gjë. Nuk e bërë se më zunë ata, në thonë, hajte, që të duon e brënda. Edhe njerë, problemit që ndronë, që nuk jemi në atë regjim dhe nuk jemi me policira sekrete e me sigurim shteti. Jemi në këto. Gjithë që është ashtë këtu, është kryer krimi apo nuk është kryer? Këtova, pra të kuptova, pa atë po diskutojnë. Në qofë se nuk është kryer, a i ka të drejtën të universale të kërkojë dherin fund. Këtë do të thëmë. Qofë se nuk është kryer, a i ka të drejtën të universale të kërkojë dherin fund. Nga gjukatat shqiptare, dherin gjukatat ndërkomtare. Edhe për kohën, edhe bisedën, edhe sqarimi juridik që i bëre, edhe komendet e tua. Faleminderit. Shumë shkurt publicitet, do të kthehemi përsëri bashkë.
Jemi rikthyer në çdo moment që do ketë zhvillime në selin e Partisë Demokratike, patjetër që do të lidhemi live me ta, por fillimisht do doja të përshëndesja kolegun Artur Bibe, i cili ndodhet në një zonë jo pak të nxehtë, siç është ajo në Izrael, ku duket se ka tanke në gatishmëri, dhe unë do doja në fakt, Artur, fillimisht të përshëndesja e më pas të më thoje se sa i ka trazuar, po themi, të gjithë vendosja e gjithë këtyre tankeve, që në fakt i pamjet edhe i ke dërguar dhe ne kemi parë, dhe jo vetëm në Top Channel, por kudo është duke u folur pikërisht për gatishmërinë dhe për gjithçka që është duke përgatitur Izraeli në pikën kufitare. Më shpjego pak çfarë pritet të ndodhë. Po, në fakt është një pamje që deri dje nuk i kishte, sot duket masive, kudo shikon forca të shumta ushtrie, forca të policisë që shoqërojnë ato tanke dhe kudo forca të speciale të ushtrisë, të cilat po përgatiten për një ndryrje me gjasa gjatë orëve në vazhdim, nëse ajo që dëgjohet këtu tani më gjerësisht, nëse diplomacia nuk do të ketë rezultatet e dura, patjetër do të ketë një ndryrje ushtarake. Ne ishim në zonën e Golanit, aty ku duket prania ushtarake është mjaft e dukshme, mjaft evidente, dhe kudo tani më duken formacionet ushtërisë izraelite, forca tokësore, tanket, forca speciale, dhe natyrisht shikojmë her pas here dhe helikopter dhe avion të cilët fluturojnë në distancë të ulët për të shkuar, ndoshta bëjnë manovrat e fundit, nuk e di diçka, po përgatitet, por shikojmë masivisht, duke edhe në pamje që ju po shikoni në aspekt, masivisht kudo shikojnë ushtar, të cilët me gjasa po përgatiten për ndryrjen e cila mund të ndodhë gjatë 48 orëve të ardhshme. Nuk dihet me saktësi çfarë po bëhet, por duket që po lëvizet dhe duke qenë se kemi dhe eksperiencën e gazës, janë pikërisht të njëjta lëvizje, të njëjta strategji që po përdor ushtria izraelite si në Gaza dhe këtu, pra mblidhet ushtria, përgatitet dhe pastaj në vazhdim bëhet gati për të ndryrja. Shikoni mbas nesh një ushtar izraelit i cili bën shenjën e fitores, janë shumë optimist izraelitët se tani më do të përfundojnë betejën me Hezbollahun. Në fakt, nuk e disa do jetë e mundur kjo, sepse tani po mbushet një vit në Gaza dhe nuk po përfundon akoma aty. Gjithsesi janë optimiste, do të realizojnë sulmin e tyre me sukses të plotë dhe do të arrijnë të kthejnë në banesat e tyre gjithë refugjatët e ikur në këto muajt e fundit nga veriu i Izraelit me destinacion pjesën e brendshme, duke braktisur shumë fshatra dhe qytetet e zonës së veriut. Sidorela. Po, a ka ndonjë koment nga ana e institucioneve apo edhe vetë qeverisë në Izrael lidhur me hapin e radhës që do të ndjekin? Jo, thjesht ajo që bie në sy është fakti që opozita e vendit tani më i bën thirrje të hapur kryeministit Netanyahu të mos ketë asnjë bisedim, të mos ketë asnjë proces paqe, por vetëm luftë. Izraelitët duan ta mbarojnë çështjen e Hezbollah sa më shpejt jetë e mundur. Ka mundësi edhe sot të ndryrin, do ishte shumë të lumtur ta bënin këtë gjë, pikërisht sepse kanë popullin me vete, duke të gjithë njerëzit janë të inspiruar për të mbaruar çështjen që ata quajnë terrorizmin nga veriu i vendit, siç është organizata Hezbollah. Ajo që duket me sy të lirë tani më është zona e veriut të Izraelit dhe jugu i Libanit, fshatrat janë zbrazur tërësisht, tek tu shikohet në një snajper mund të jetë i Hezbollah, por ushtri e rregull dhe formacionet e rregullta të ushtrisë të Hezbollah, por edhe të ushtrisë të rregullt të Libanit nuk ekzistojnë në zonat e jugut. Ndërkohë që forca speciale të këmsorisë e Izraelit duket se kanë hyrë në territor dhe po e kontrollojnë, po e krejnë atë për të bërë pastrimin përpara se të hyjë ndoshta ushtria e rregullt izraelite gjatë orëve në vazhdim. A ka pasur kundërpërgjigje nga pala tjetër? Jo, pala tjetër vetëm po reagon duke dërguar raketa, të cilat shorientohen shumë kollaj, sepse janë raketa primitive, nuk po shikojmë të përdoren në armatimet e rënda dhe te për moderne si kurse i reklamonit gjatë ditve të fundit forcat e Hezbollahut. Shikojmë vetëm raketa primitive me një GPS formal shumë primitiv të blerë në internet, besoj me pak dolar, të cilat me njërë sa po hynë në teritorin e Izraelit, që orientojnë dhe devijojnë nga destinacionit tyre ku janë nisur përgatitur bazat ushtarake të Izraelit. E kuptoj, shiko, do doja përpara se do të falenderoja Bibe, nëse mundesh me kamerën që ke atje të na tregosh disa pamje për rreth teje dhe të na i përshkruash, e më pas të të falenderoj. Shko, ne nuk mund të lëvizim do tani, se është pak problem lëvizja, gjithsesi, këtu është mesazh shikoj, është një sistem radar është ky, i ushtrisë izraelite, përdoren gjerësisht për të parandaluar sulmet, Sidorela, me raketa në fushimet e tyre. E kam parë kudo këtë loj aparature,
kjo përdoret sapo në një fush, për shumë mund të shikosh 100-150 tanke, është kjo aparatur e cila me sa duket që orienton sistemet e radarve ose sistemet e raketave, nuk është aerondom, është një sisteme i luftës elektronike. Gjithashtu, pak më të ishin forcat e këmsoris dhe ne ndodhem në një pikë servisi tani, ku qindra ushtar po drekojnë, po përgatiten, për të shkuar në zonën është djathtasme e zona e Libanit, që këtu unë kam e shikoj me sy veriun e Izraelit ose jugun e Libanit, do më thënë jam rreth 2-3 km në via aerore, jam shatrat e para të Libanit, ishim aty dje, ku sollëm reportajin nëse e pat, me fshatrat e Libanit të braktisula nga Badon. Pikrisht në këtë zonë tani, janë me qindra forcat ushtarake të cilat tani po përgatitem për të mësyrë, për të ju afruar dhe me do të afilojnë me sa duket në të njëtën kohë, në të gjithë si përfaqen e kufivit. Që do thotë, nga veri në jug, mirën forcat të Izraelit do të ndërynë në të njëtën kohë që ta që orientojnë dhe ta mundin ushtinë e Hezbollahut. Vështësia me madhe duket se do tjetë në zonë e Golanit, pikërisht sepse aty Hezbollahut ndimohet edhe nga forcat paramilitare në Siri, por të shojmë në vazhdim sepse tani shumë gjëra duke ndryshe nga çfarë janë deklaruar deri kohët e fundit Sidorela, sepse tjetër forcë reklamon dhe se kishe Hezbollah dhe tjetër gjë ndodhi që me shpërthimet e pajiseve elektronike para 15 ditësh dhe në vazhdim që duket se Hezbollah e ka humbur të ruan, kërkon me sistem një arpushim dhe do të sa më shpejt të japi një zgjidhje politike e çështës, pikërisht sepse duket se organizata është tepër e pafuqishme për të sulmuar dhe për të përgatitur për të përballuar ushtrinë izraelite, e cila është shumë e organizuar, shumë e pajisur me aparaturat të teknologjisë së fundit. Ok, e kuptojt. Falenderoj shumë, Bibe, për ndërhyrje në program. Faleminderit edhe për raportimin. Do doja regjia të na ndihmojë edhe një herë tjetër me pamjet që ka dërguar Artur Bibe në Top Channel, me pamjet e tankeve që janë vendosur në kufi me Libanin dhe duket se të gjitha propozimet që bën Bashkimi Evropian apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës në drejtim të qeverisë së Izraelit dhe në drejtim të Netanyahut janë refuzuar nga ana e tij, duke thënë se nuk kanë për tu realizuar. Nuk e di, regjia, më ndihmon me pamjet? E faleminderit. Është pikërisht kjo pamja e dërguar nga kolegu Artur Bibe, ku vihet re gatishmëria për të sulmuar brenda 48 orëve të ardhshme. Propozimi amerikan-francez për një ndalim 21 ditor të armiqësive, i mbështetur dhe nga Bashkimi Evropian dhe vendet të tjera, është refuzuar nga Benjamin Netanyahu, i cili sipas Washingtonit fillimisht pranoi armpushim, por më pas urdhëroi të insistonte në sulme kundër pozicioneve të Hezbollahut. Ndërkohë, vetë Ministria e Mbrojtjes e Izraelit ka konfirmuar se është eliminuar komandanti divizionit aeror të Hezbollahut, teksa gjithashtu është përgjegjës për dronet e organizatës shite, njërë kështu pra ato që solën edhe incidentet ditë më parë. Kjo ka si edhe një bastisje të kryer në periferi jugore të Beirutit. Ashtu si shërgoj dhe kolegu në fakt Artur Bibe, situata në 28 orët e ardhshme pritet e ashpër në lindjen e mesme. Mirë, ne këtu kemi mbritur në fund, ju pas pak do t'jeni me edicionin informativ në ekranin e Top Channel, ku do keni mundësi ndoshta të mësoni edhe më tepër sa i takon vendimit që do të marrë grupi parlamentar i Partisë Demokratike me çështjen e zotit Ervin Saljani. Bashkë do ndajemi këtu, miropafshim.